Mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Nëse deri më tani policia ja kishte numëruar kriminalëve gëzhojat, media ja kishte renditur krimet, prokurorët të shumë ja kishin fshehur gjurmën. Mjaft gjyqtar lehtësuar masat. Së fundmi, SPAK ka shkuar më tej, duke finalizuar një prej operacioneve të tij më të mëdha. Prokuroria e posaçme kishte organizuar një goditje të gjerë me shënjestër ata që janë konsideruar si koka të krimit organizuar në vend ku pas kanë lënë viktima, plagosje, dhunë barbare, grabitje dhe plane sulmësh. 7 ndërgrupet më të rrezikshme kriminale kanë qenë në objektiv të SPAK, u lëshuan këtë të premte 50 urdhër arreste, teksa 14 u ekzekutuan në Shqipëri, 6 jashtë vendit dhe të tjerë si për herë u zhdukën nga sytë këmbët për para se uniformat blu të tropistin. Përgjimet e zbërthyra nga Sky ECC zgulojnë karakteristikat e këtyre grupeve kriminale, ku nuk bëhet fjalë vetëm për dhunë të egër, vrasje, grabitje, por edhe bashkëpunime të ngushta me ata që supozohet të jenë hartues ligjesh dhe zbatues të tyre, policia e shtetit dhe politika. Natyrisht, tunelet e nëndeshme mes tyre janë të shumta, por SPAK ka zbuluar disa për të kuptuar se deri ku shkon inkriminimi në vend. Por megjithëse të gjithë i kanë hedhur syt nga SPAK, ky organ nuk është vetëm më i përkrahur sot, por dhe më i sulmuari. Disa hapur, e të tjerë pas krahash, disa nga balkoni, e të tjerë me shkopinë në rrota, përmes iniciativash të dyshuara si penguese të punës së institucioneve të drejtësisë. Por cilat janë detajet e këtij operacioni të gjerë dhe deri ku do të shkojë forca goditëse e tij? A ka emra të tjerë zyrtarësh të lartë implikuar në këtë dosje? Çfarë mësuam nga rezultatet e kësaj goditje dhe a mund të konsiderohet si një konfirmim për punën e SPAK këtij operacion? Si është e mundur që pjesa më e madhe e personave të urdhër arresteve i shpëtuan prangave të policisë dhe nga erdhi rrjedhja e informacionit nëse ka pasur një të tillë? A do të mbrohen të arrestuarit me vendimin e gjykatës europiane të drejtësisë që i komplikon hetimet lidhur me zbërthimin e bisedave në Sky ECC? Duke qenë se emra politikanësh lakohen në këto përgjime, a është kjo një ndër arsyet se pse politika ka shtuar sulmet ndaj SPAK? Pas pak në studio për të folur për këto dhe shumë detaje të tjera. Sigur. Për të folur për mega operacionin e SPAK, ku këto të premte u lëshuan 50 urdhër arreste për personazhet më të njohur të botës së krimit, për bosët e krimit në vend, ku një pjesë të cilëve ndodhen aktualisht në burg, të tjerë ndodhen jashtë vendit dhe disa të tjerë pretendohet që janë larguar përpara se ky operacion të finalizohet. Shumë e kanë konsideruar si sukses këtë operacion të SPAK, disa të tjerë e kanë anatemuar pasi e konsiderojnë një operacion të dekonspiruar nga prokuroria dhe politika, ku bosët e krimit u arratisën dhe lidhjet e tyre me politikën e kanë fshehur. Këto janë deklaratat më të fundit që ka bërë edhe opozita, Partia Demokratike, konkretisht edhe Sali Berisha. Për gjitha detajet e këtij operacioni kam të ftuar në studio, do të na sqaroj Eni Ferhati, kolegu ynë i Euronews Albania. Mirëmbrëma Eni. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Më pas diskutimin do ta shtrim edhe politikisht. Alfred Lela, drejtori i komunikimit në Partinë Demokratike. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Anton Abilekaj, gazetar. Mirëmbrëma Anton. Mirë se erdhe dhe ti, Ervis Iljazaj, drejtues i Institutit Pashko. Mirëmbrëma Iljazaj dhe Kreshnik Spahiu, jurist. Gjithsesi, mirëmbrëma Kreshnik. Ndjekim fillimisht materialin një përmbledhje të këtij operacioni të SPAK të kësaj fundjave. Prokuroria e posaçme ka goditur 7 ndër grupet më të rrezikshme kriminale duke çuar para drejtësisë emra të personave që janë cilësuar prej vitesh si të rrezikshëm. Gjatë fundjavës ky institucion lëshoi 50 urdhër arreste ku janë ekzekutuar 14 në Shqipëri, ndërsa 6 jashtë vendit, e teksa një pjesë mundi të shpëtojë operacionin të gjerë. Sa i takon ndalimeve jashtë vendit, bëhet fjalë për 2 ndalime në Itali, 1 në Gjermani, 1 në Spanjë dhe 2 në Belgjik. Në hetimet intensive dolën zbuluar një sër çështjesh, të cilat
deri më sot kishin mbetur mister ku emrat e botës së krimit kanë bashkëvepruar me funksionar të policisë së shtetit si dhe eksponent të politikës. Në bazë të përgjimeve të Sky ECC janë zbardhur rolet e secilit prej tyre, ku gjatë bisedave planifikojnë për nxjerrje në prit apo kryerjen e atentateve të personazheve të ndryshëm. Sot para gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, dolën emrat e 5 antarëve të grupeve të rrezikshme kriminale të goditura nga mega operacioni, ku morën masën arrest me burg Emiliano Shullazi, Besian Xhixha, Enver Diva, Gjergj Cukali dhe Albert Zaja. Ndërkohë një ditë më parë u dha vendimi për të lënë pas hekurave 9 të arrestuarit: Naim Stafuka, Armando Ndreca, Robert Laçi, Viktori Mera, Isatil Nobasho, Davis Bajrama, Adrian Tobardhi, Miri Bruli dhe Blerim Abazi. Një nga emrat më të lakuar të dosjes është ai i deputetit Arben Ndoka, i cili është shpallur në kërkim. Me urdhër të prokurorisë së posaçme u kërkua arrestimi i tij si pjesë e një grupi të rrezikshëm kriminal që porositë vrasje të kundërshtarëve të tyre. Siç zbuluan përgjimet, ai dyshohet se ka bërë aleancë me Emiliano Shullazin dhe Ervis Martinajn për të ekzekutuar Durim Bamin, një emër tjetër shumë i njohur i krimit, që dyshohet si i implikuar në vrasjen e vëllait të ish-liqëvonësit socialist. Pashtu, nga dosja mësohet se kundërshtarët e këtij të fundit kanë thurur plane për ta ekzekutuar. Nga ana tjetër, mbi 4.5 milion euro pasuri janë sekuestruar deri më tani, teksa potenciali i tyre financiar është disa fish më i madh. 7 grupet e strukturuara kriminale konsideroheshin si më të fuqishmet në vend dhe me shtrirje gjeografike të aktivitetit kriminal në disa nga qytetet kryesore të vendit si dhe jashtë territorit. Sakaq policia e shtetit ka bërë me dije se ka marrë masa për të përjashtuar nga radhët e saj dy punonjësit e përmendur në dosje, Henri Gert Mitrin dhe Klodian Shahinin, për veprime korruptive, si edhe të rënd diskredituese, shkelje të rënd të atributeve, shkelje të kompetencave dhe mosbindje të rënd. Mirë, Eni, po e nisë me ty fillimisht, me disa pyetje për të na zbuluar gjithë detajet e këti operacioni. Kjo është konsideruar si goditja më e madhe që i është dhënë ndonjëherë krimit të organizuar. Pse fillimisht? Fakt ka marrë titullin mega operacion për shkak të shtrirjes së këti operacioni në disa qarqe të vendit, dhe sigurisht për shkak të përfshirjes njësër komponentës qoftë ish politikan, apo ish drejtues, apo drejtues të bandave të ndryshme kriminale, por besoj që edhe për shkak të sasive të mëdha të parave të keshit, nuk besoj që këtë patur do një herë pak në vitet e fundit të sekuestruara 3 milion euro kesh në një operacion të vetëm. Ndaj është quaj të cilat janë sekuestruar ku? Atere, sasia e euro, po thua se gjithë është sekuestruar në një banesë në qytetin e Durrësit, ku kjo banesë dyshohet paktën që tjetë qëndra, po theme, apo baza e një grupi strukturuar kriminal që vepron në qytetin bregdetar, me ndikim të fort në këtë qark, në portin e Durrësit gjithashtu, dhe një grup kriminali cili vitet e fundit në fakt ka informacione dhe dyshime që ka padrë në mbështetje shumë të fort politike, dhe ka ndikim të jashtëzakonshëm në organet lizbaktuese, këtu në fakt i referohem policisë së shtetit. Dhe parat e gjetur në një fuqi... Kriminal i lidhur me mbështetje dhe politike edhe nga policia e shtetit. Edhe nga policia e shtetit, i cili në këtë basë, pra, ku janë gjetur rreth 3 milion euro kesh, të cilat ishin të stazhonuar, apo themi, apo të ruajtur në një fuqi, në mënyrë që të mos kalbishin parat, po në këtë banesë janë sekuestruar dhe sasia ose koleksioni, do të thoja, i orave të shtrenta në vlerë dhe 500.000 euro. Me gjitha të... Po, edhe shumë bijuteri... Flori, diamante. Sendet qmueshme. Me gjitha të, ky operacion, i cili pa zbardjen e përgjimeve, do të thoja, të bisedave në aplikacionin Sky ECC, nuk do të ishte i mundur për izvërtetës pa bashkëpunimin me autoritetet franceze, sepse kam vënë re që ka një diskurs gjatë këtyre ditëve, lidhur me mënyrën se si ka mundësi që kemi arrestuar, po themi të arrestuarit, ose personazhet cilët me herët kanë qenë të skeduar nga drejtësia. Megjithatë, në kompleksitetin e gjithë mënyrës nga ana tjetër se si kanë vepruar këto banda kriminale, unë kam arritur realisht të lexoj gjithë dosjen voluminose, por... Prej sa faqesh është?
nuk kanë rëndësi faqet, janë shumë materiale. Kemi parasysh që sot kemi nduar vetëm një material të koncentruar, po themi, sepse bëhet fjalë për 200 fashikuj hetimor të gjitha këtyre komunikimeve, të cilat nuk janë mbyllur, sepse është ndarë në fraksione dhe në rastin konkret janë lidhur disa procedime të cilat kanë padur element që përputhen me njëra tjetrën, sepse për Sky kemi ende një dyzin do të thoja unë me... Dhe një debat për shkak të... A do të njënë si prova këto përgjime apo jo? Jo, kjo është karta që përluajnë avokatët, po besoj që do dalim më vonat. Dakord, për sa grupe kriminale bëhet fjalë? Atëherë... Dhe cilat janë akuzat që rëndojnë mbi ta? Atëherë, SPAK-u thotë që bëhet fjalë për 7 grupe kriminale, të rënditura në bazë të tyre veprave penale, apo krimeve për cilat tashmë akuzohen, ku kemi grupe, si që thash, në qytetin e Durrësit, një grupë në qytetin, në Shijak, po ashtu, në Lesh, ku koke grupit pakten nga mënyra se si ka vepruar dhe nga zbardhja e komunikimeve rezulton ish deputetit socialist Arben Ndoka, i cili bashkunon me një grupë kriminal në qytetin e Fushkurës, të cilët janë rivale edhe të shënjestrës së ti, të shtetasit Durim Bami, gjithashtu një personazh i cili deri ditën e sot me gëzon të lirin, por me këto operacion dhe është ky rasti që bëja që kemi dhe një personazh i cili është shpallur në kërkim, sepse si pas prokurorisë posaçme, Durim Bami, me gjithë se ishte vënë në shënjestër të Arben Ndokës, nga ana tjetër, a i propunonte apo po planifikonte që të ekzekutonte deputetin, ish deputetin socialist, në të njëtën kohë, kur ky i fundit, kishte lidhur alianca me disa personazhe të njohur botës krimit për të ekzekutuar Durim Bamin. Dhe ky i fundit, Ervis Martinaj, Shullazi, në fakt duket ndosje, por edhe nga mënyra se si ka komunikuar ish deputeti socialist, i cili ka qenë i vendosur dhe donte me çdo kusht, madje flitet për pagesa nga 600.000 deri në 1 milion euro për kokën e Durim Bamit, duke kontraktuar disa vrasës me pagese dhe disa grupe kriminale, duke nisur nga Ervis Martinaj, Avdylajt në Shijak, Emiliano Shullazi, cili me anë të, me gjithse ishte në qelit të para burgimit, para se të vendose në regjimin e posaçëm që mbyste një bis, Emiliano Shullazi nga qelit të para burgimit 313, kishte akses në aplikacionin Sky, e duke nisur më tej me Marklen Hakën, Hektor Gjeçukën, Albert Zajën, dhe dy killerat me pagesë, të cilët në fakt janë ekzekutuar pas këtyre episodeve, bëhet fjalë për Arben Mërkurin, ekzekutuar në vitin 2022, por dhe Gentian Betjan, i cili u ekzekutua vetëm pak muaj më parë në Fushkëry, në banesën e tij. Dhe janë dhe disa personazhet e tjerë, Nipi, një lidhje afër familjare e Arben Ndokës, në dosje duket në fakt se për pak grupi arriti ta ekzekutonte Durim Bamin në zonën e Ksamilit, atje ku i njohuri nga Fushkëryja kishte shkuar të kalonte pushimet, duke qenë që ky i fundit ruhej tepër, ka arritur të shmanget dy grupeve të vëzhgimit në zonën e Ksamilit, e më tej edhe në Shkozet, ku Arben Ndoka kishte kontraktuar disa vrasës me pagesë që ti zini në prit, gjithmonë duke undimuar me mjete dhe logistik nga Ervis Martinaj, me anë të automjeteve ose personazheve, nga grupi i Avdylajve në Shijak, i cili i vuri në dispozicion dy personazhe për të kryer vrasjen, Aldo Avdylin por dhe Arben Mërkurin, ky i fundit që tash është ekzekutuar, por nga ana tjetër dhe me Emiliano Shullazin, i cili ishte i angazhuar duke siguruar informacione se ku lëviste Durim Bami, në çfarë zonet e Tiranës, çfarë automjetesh përdorte, nëse ishin automjete të blinduara apo jo e tjerë me radhë. Dhe më pas Shullazi del nga skena për shkak se futet në regjimin e posaçëm 41 bis. Megjithatë, këto biseda janë pak muaj para se Durim Bami ti realizohet një atentat që i shpëtoi në fakt, tek sa kthehej në qytetin e Fushkrujës, pasi kishte darkuar, drekuar në zonën e Kamzës. Mëtej, ka një përzirë dhe miksim do të poja të grupeve kriminale që ndoshta deri ditën e deri javën e kaluar për policinë kanë qenë aleate dhe jo në kundërshtim me njëri tjetrin. Dhe jo rivale. Dhe jo rivale. Nga ana tjetër, në këtë dosje shumë personazhe lidhen dhe me operacionin Plumbiar, sepse janë personazhe që janë ekspozuar në atë dosje si pjesë e grupeve kriminale për pjesëmarrje në ngjarje të ndryshme kriminale dhe këtu del Nureddin
Dumani, gjithashtu i cili renditet nga ana e prokurorisë posaçme në episodin e tentativës së vrasjes së shtetasit Prem Gjini, një ngjarje rënd, nëse ju kujtohet, në Tiranë i vendosi eksplozivi në urën e Nisherakut, ku në atë kohë në fakt u hetua për një ngjarje për gjakmarrje për shkak të shkuarës së fisit Gjini me familjen Reçi. Jo, disa detaje të lutem. Prej sa kohësh organizoi ky operacion ose kjo zbardhje e këtyre përgjimeve? Dhe pse një pjesë e mirë arriti t'ja mbathte? A kemi të bëjmë një dekonspirim? Se ky është dhe një debat. Po është një debat që ka lindur gjatë. Po, që e kam dëgjuar gjatë ditëve të fundit. Në fakt, unë personalisht nuk kam parë ose nuk besoj që të ketë dekonspirim për një element shumë të thjeshtë. Pse? Prokuroria e posaçme dihet që ka rezervat e saj në raport me policinë e shtetit dhe kjo tashmë nuk është një fakt po, që nuk pra, njësë se është në zëve nga anë e Zotit Dumani, me gjithse në një kontekst të caktuar, ku përsa ko dalin punonjës policie të implikuar, ne nuk mund të bashkëpunojmë kur hetojnë punonjës policie. Përsa ko që edhe në këto operacion kanë qenë të përfshirë 4 punonjës policie, 2 për tyre ishë efektiv të Renea, një ishë drejtor qarku dhe një ishë shef sektori kundër narkotikve, ka qenë dhe kjo raste që nuk mund të bashkëpunojë me policien. Dhe si është vepruar, prokuria posaçme ka shmangur në mënyrë drastike, do të thoja, policinë lokale, ku predispozicioni për të padur dhe konspirim është edhe më i lartë, duke operuar vetëm me forcat speciale dhe me mbikëqyrjen e këtij operacioni nga agjentët e byrosë kombëtare të tij. Që do të thotë që çdo grup i forcave speciale ka patur pranë ose në ndretim, po themi, një agent të byrosë kombëtare të hetimit. Zarfi me urdhën e vendimit gjykatës është hapur vetëm në momentin kur kanë shkuar në banesat për kace dhe praktikisht mund të ketë qenë një dekonspirim i brendshëm nga SPAK-u, nga prokuroria e posaçme. Po të arrim këtu, do të dal edhe tek argumenti pse nuk besoj. Po të arrim këtu, pastaj do të ishte fundi, do të thoja unë që nuk dua ta besoj. Dhe nga ana tjetër, fakti që një shumica, pra kemi 20 persona të arrestuar, 14 në Shqipëri dhe 6 jashtë vendit, dhe pjesa tjetër nuk ndodhë në Shqipëri, është pikërisht për shkak se këta individ e kanë ditur që kanë qenë të implikuar në komunikimet e enkriptuara në aplikacionin Sky, dhe është, po themi, si një mas para prake për të larguar nga Shqipëria. Ashtë me tepër, rasti konkret ku nuk gjendet Durim Bami ose personajet e tjerë qoftë edhe Arben Doka, ishtë deputetet socialist, janë larguar sepse nuk e kam patur as të sigur që ndrimin në Shqipëri, duke patur këto informacione apo këto konflikte apo hasmeri të hapura me disa grupe kriminale. Ndaj, nuk besoj që jemi, ose më themi jemi... Mirë, ka dhe disa personaje që qarkullonin në vënd, pak të flitet që qarkullonin në vënd. Kush për shumë? Po ka disa nga këta. Indri Dokle, një Plaren Dervishaj, ndërkëto 50 emrat, Plaren Dervishaj ka disa vite që është strehuar në Dubai, sepse është ndaluar dhe para disa kohësh, por përshka që dijen tashmë sa i takon marrëdhënieve me Emiratet Bashkuara Arabe, nuk është bërë mundur ekstradimi i tij. Gjithashtu, me që përmendë dhe Endrit Doklen, ky i fundit, i njohur si ish antar i bandës së Durrësit, në dosjen e prokurorisë posaçme, del sikur është pal, po themi, ose është bashkuar në krahun e Durim Bamit. Ndaj thash që ka një përzierje, po themi, Endrit Dokle dihet që ka patur një konflikt hapur me Ervis Martinajn, pasi na u ekspozua në operacionin Plumbi i Art, dhe Endrit Dokle akuzohet nga SPAK se ka siguruar kushte për të kryer ekzekutimin e Arben Ndokës. Dhe po ashtu... Pra banda që janë edhe rivale, po vjen një moment që edhe bashkëpunojnë njëri me tjetrin, ose, dhe ta kuptohet... Ose armiku... I armiku tim është miku im. Dhe në këtë rast, për të mos pandërprer logjikën, gjithashtu, për sigurim kushtesh për vrasjen e Arben Dokës, është edhe Xhelal Raja, një personazh jo pak i njohur. Që ka lidhje sërish me deputetin Raja. Po, është lidhje ngushtë familjare e Zotit Raja, i ekspozuar së fundmi edhe gjatë pamjeve që në u servirën vitin e kaluar, kolik të Rahjes. Te madje ka qenë kërkim dhe për këtë ngjarje dhe deri në këtë moment nuk është bërë i mundur arrestimi i tij. Xhelal Raja është edhe i ati i Ramazan Rajës, si personazh i akuzuar gjithashtu për ngjarje të rënda kriminale në vend.
mbështetës të Partisë Socialiste, ku në këtë rast akuzohet se ka siguruar kushtet për të vrarë Arben Dokën, që gjithashtu ka qenë ish deputeti i Partisë Socialiste, njëti krah politik. Ndërkaq kemi edhe një urdhër gjykate që ndalon publikimin e kësaj dosje. Çfarë gjërash sensitive gjenden aty? Tani ne shkelim pak te urdhën e gjykatës, sepse gjykata e posaçme ka vendosur ndalim të publikimit të akteve sekrete, e cila përbën vepër penale. Megjithatë, frika më e madhe është se nga rrjedhja e këtyre informacioneve apo zbardhja e bisedave caktuara, ku përmenden edhe personazhet e tjerë për të cilët sot nuk ka akuzë, por që në një lloj mënyre apo në një lloj tjetër janë arrestuar krah këtyre personazheve ose këtyre grupeve kriminale, mund të ketë një efekt apo pasojë të rëndë për rendin e sigurinë publike, pikërisht të përplasjes së grupeve rivale, bandave, dhe mund të kemi pra ngjarje, ndaj është më vend edhe apeli ndoshta për të treguar. E këtu më lind një pyetje tjetër mua pastaj, që nëse pas ka patur dekonspirim për urdhër arrestet, po këto dosje si dalin nga SPAK-u pastaj? Ky është një diskutim i përhershëm që e bëjmë. Pastaj kërkoni këtë se jo, këtu pas kjo pastaj si ka dalë mbetet edhe kjo çudi. E ndërkaq, një pyetje të fundit, a priten arrestime të tjera dhe a do zgjerohet rrethi, a do shkohet deri te politika aq kohë sa kemi të bëjmë pra me një lidhje kaq të fortë midis krimit dhe politikës? Shiko, këto janë dosje të cilat për shembull, për të arritur deri në këtë konkluzion, janë mbi 2 vite hetime, qindra kode të aplikacionit Sky, ku po në këtë dosje gjithashtu dalin shumë kode, dalin si personat e pa identifikuar, të cilat kanë patur ndoshta dhe rol kryesor në këto vepra penale, megjithëse shumica prej tyre kanë mbetur në tentativë. Për shembull, kemi edhe vëllezërit Duka, të cilët është përfolur shumë për ta, të cilët dihet do të kishin rivalet e Ervis Martinaj. Po, dhe SPAK thotë që kanë bërë veprime aktive për sigurimin e kushteve për ekzekutimin pikërisht të Ervis Martinaj, por dhe Rigers Miasit. Gjithashtu ky i fundit është ekzekutuar në Tiranë në një atentat mafios, por arse të diskutoheshin pikërisht këto biseda, dhe nga ana tjetër dalin edhe personazhet emra të rinj, të cilët janë arrestuar, që janë të panjohur edhe për mua, në krahun e vëllezërve Duka, që gjithashtu kanë kryer veprime për të siguruar kushtet për të ekzekutuar Ervis Martinaj. Çështja e ndjesë ndoshta uziata? Jo, s'ka problem, se këto detajet na duheshin. Ska ESC është ndoshta mundësia e artë. Ne në fakt her pas here po na verifikohet ose po na çimentohet kjo lidhja politik, krim, drog, dhe punonjës shkohet më tej pra policie. Për shembull, në këtë dosje, megjithëse nuk është ngritur akuzë, del sërisht personazhi ose biznesmeni strategjik Plumb Gjoka, i cili mban lidhje dhe ka komunikime frekuente me ish drejtorin e policisë në Lezhë, Heringert Mitrin, i cili nuk është bërë mundur arrestimi i tij, sa i takon aktivitetit të lojrave të fatit, ku më sa duket e ka shtrirë dhe në qytetin e Lezhës. Po ashtu, një shef sektori në policinë e Lezhës, i cili i jep informacion për lëvizjen e kundërshtarve të fisit Reçi, pra për ekzekutimin e prengjinit, e kam fjalën tu, ose dy efektiv të forcave speciale Renea, të cilët me keqardhje, duhet ta them, janë vënë në dispozicion të bandave kriminale, sa i takon kultivimit të bindve narkotike, por edhe për të dhënë informacione për kontrole që do të ushtrohen nga forca speciale. Ndaj, nuk dihet se ku do të dalë fundi i skajet të cës, lidhur me ato procedime të tjera, sepse si që thash, në këto komunikime përmenden dhe emrat të ndoshta politikanve apo edhe biznesmenve të tjera. Okej, okay, mirë, do të shohim. Abilekaj, SPAK goditi pra edhe krimin e organizuar. A dha kësisoj një prov pra që nuk është aty vetëm për të goditur korrupsionin, pra vetëm zyrtarët e korruptuar, por edhe krimin e organizuar të këti niveli? Nëse e pritëshme që të dëbëjë diçka pas asaj metamorfozës, së parë, dhe kjo që është një loj vazhdimi i metamorfozës, nëse goditja me madhe që është bërë njërë. Në flasim tani për një goditje cila tregon, ekspozon, pa dashje, se nuk është me këtë qëllim SPAK-u, ekspozon pa dashje kryesisht lidhjet politike që kanë këta. Lidhjet shtetërore që kanë bandë kriminale. Pra kemi të afërmit e një deputeti aktual,
është Partia Socialiste. Të arrestuar. Ishë deputetin e Partia Socialiste. E ke fjene për Eduard Ndrecën? Po, të pari, po. Ishë deputetin e Partia Socialiste. Në, kemi figura drejtus të lartë policisë shtetit. Të cilët jetë përfshirë në dosje, bashkëpunojnë me këto. Dhe në qofë se keni vërre, asnjë reagim minimal nuk ka nga majoranca dhe nga mirësi e brendshme. Asnjë mas, asnjë dorëqe, asnjë vrarje ndërgjegje, asnjë ndjes, asnjë gjë. Se kjo është politika, është mësuar që të mos preket. Në dhe sot jemi në një heshtje të çuditshme nga pala qeveritare, që nuk kuptohet, që pëndodhë? Si mund t'jenë këta deputet, të ishë deputet, njerës që kanë punuar për Partitë Socialiste, ka që të lidur me krimin dhe asë kushtë mos sot vërën djesë, minimalisht. Dhe ashtë me tepër që e dinin, sëpse këto janë gjera që nuk janë thëmë për e të parë në media, për e të parë janë verifikuar si ngjarje nga një organ i zbatimit ligjit. E dyta, është që kemi në opozit, deklaratën e liderit të opozitës, cili në vënd që të bështes paku në këtë që ka bërësot. Po dhe e kemi, në fakt, do shkojmë dhe atje. Më rri pak të kjo moment, Enton, se dua të pyes edhe Iljazen dhe pastaj do të shfaqim. Do pyes Lelën dhe deklaratën e Berishës. Iljazen, pra dha s'pak një prov, pra që është për godet edhe krimin organizuar të këti niveli, pra jo vetëm korupcionin politik dhe shpërdorimet e detyres. Unë mendoj që kjo është një goditje dy fisht e s'pak, ndoshta është nga goditje më të mëdhaja të pakte në dekadën e fundit, nuk po them në historinë e tranzicionit shqiptar, po them në dekadën e fundit është një nga operacionet më të mëdhaja kundër krimit të organizuar në Shqipëri. Dhe nuk është vetëm goditje ndaj krimit, është goditje dhe ndaj pushtetit. Ndaj pushtetit pse? Pse i quan kështu? Ja, pra, një nga ato arsyet e tha Antoni, tashmë lidhja krim, politik, korupcion, në dekadën e fundit nuk është më opinion, është fakt. Të më thënë, nëse më përpara mund të akuzon dhe njëri e se ti je kritik me qeverin, nëse je në opozite, ku di unë se qëfar, këtu nuk kemë të bëjnë me çështje opinionim. Lidhja krim politik në dekadën e fundit që përfshin dhe korupcionin brënda, tashme është fakt në Shqipëri dhe askush nuk mund të të akuzoj të pak të neve që e themi që kjo është një opinion i joti. Dhe kjo është arsye parë pse është godinë dhe pushtetit, ka dhe një arsye të dytë, shumë të rëndësishme. Disa nga njerëzit që dalin në përngjime aty, kanë janë shërbyrë si hambar të votave të Partisë Socialiste. Ne edhim ndikimin e tyre në qytetet rëndësishme, edhim ndikimin e Avdyle në Durrës, në Shija, kanë dalë në përgjime. Pra këta janë personaje që kanë grumbulluar vota për Partinë Socialiste. Edhe ti heqesh pushtetit njerës të tilë, që nuk i përdor do të më nëse operacioni vete dhe në fund me sukses, sigurisht që kjo është një goditje ndaj krimit organizuar, po është një goditje dhe ndaj pushtetit. Përsa i përket e dekonspirimit, se kjo është impresioni parë që më, shkone, duhet kuptojmë një që. Këtu ke nevoj për një korektim, e visë po të da bëjë kur të marrë. Jo, më thuaj, s'ka problem. Të korekturën e goditjes atyre që kanë marrë pjesë në zgjedhje, se s'ka ndodhur. Jo, dakor, po ka arreste, grupe, se kjo s'përmejë dhe asë kundë. Para që kjo është një nga grupet më ndikim qytet në Durrësit, dhe më thënë, ne dim shumë një njëna që këta personaj... Krimi zgjedhor nuk është askundë... Po jo si vepër penale krim zgjedhor, po themë si njerës të cilët kanë ndikim në qytetet të ndryshme, edhe që i pushteti... Kjo duke ishte dhe si akuza, ma, apo jo? Dakor, ndikim të njëshë është e vogël krimi zgjedhor. Të sqarojmë një gjë, ky është hetim i Spakut apo është hetim i Spakut apo hetim i belgëve mbi Skaj? I Spakut. Ja do arrija se po të sjellësh dhe mua të zbardhur se hetoj vetëm. Do arrija për Spakun, zotëri. Pra, kjo sillni Skajin e lexoj dhe dalë them kjo ndodhi kjo. Thash gjë. E para, pra është një goditje ndaj krimit organizuar, e dyta është një goditje ndaj pushtetit për arsye që thash sidomos këta janë grupe që ne të gjithë e dimë kush e mohon. Nuk e di, nuk jeton këtë vënd, janë njërës të cilët opozita vetë i ka akuzuar qeverin që i përdor për vota, për të mbledhur vota e tjerëna,
Dhe sot në këtë kuptim, duke qenë se ne kemi bërë këtë akuzë, ka një goditje edhe ndaj pushtetit. Për sa i përket përgjegjësisë që tha Antoni më përpara që duhet të reflektojë kjo qeveri, kjo qeveri ka zvendosur kryeministrin në Arratimër por dhe s'ka asnjë ndjes, asnjë reflektim asgjë. Jo më për një drejtor policie, jo më për duhet të ishte më normale, po për çfarë po flas? Ka edhe deputetin aktual. Po mi pra mi, ora unë them ka zvendosur kryeministrin në Arratimër, ju thoni ka zvendosur kryeministrin në Arratimër. Qoftë edhe mund ta kishte përjashtuar nga grupi parlamentar. Kësa qeveri e po i shkon gjysmë një akë simbolik. Po fare, mora, asë nuk e kanë në përmënd fare. E kanë gjysmën e qeveris, o të arestuar, o të akuzuar për korupcione dhe s'ka asë një reflektim. Ilja Zajmë, herë të rama që ku përjashtë është një nga grupi parlamentar. Tani ka zhjithur, po sepse... Po pa tjetër, po thotë Antoni. Dhe tjetër, pasaj përket dekonspirimit, unë gjykoj që ekzekutimin e operacionit. E kanë dorë policia, nuk e kanë dorë spaku. Për ekzekutimin e operacionit, ne duhet i kërkojmë logari policis. Kjo ka ardhur nga policia, jo nga... E qartë. Po duhet të kërkojmë... Ajo ka në dorë ekzekutimin e operacionit, nuk e ka në dorë spakut. A i njëtë ndo një merit spakut për këta aksion? Shiko, unë e gjoha më vëmëndje zotin Ferhati dhe kam lexuar edhe pjesë andaj këtej ku kam mundur të kap dhe historia është ma gjepse në fakt. Dhe prandaj kjo më bën të... Pra të kuptoj se ka një fascinim, një magjepsje të njerëzve me serialet në Netflix, me këto historit noir të erta, etjere, etjere. Është magjepsje, si roman kriminal është magjepsje. Po detyra jonë është të kalojmë për te magjepsjes. Pra, okej, magjepsja dele, sheh, të knajsh, pra është interesantë të arkton, po qëfar ka pas magjepsjes? Ka shumë, ka shumë për thënë për këtë. Pra ne nuk duhet të lejojmë, duhet të themë, duhet të lejojmë magjepsin e historisë që të na magjeps me spakun. Ne prej spakut duhet të çmagjepsemi. Dhe Ervisi ka një prej elementeve. Janë ja 12 a 13 element ku spaku me thënë të drejtën nuk i përmbush ato kërkesa, ato kritere që unë, ti, ne të gjithë këtu presim. Është ajo që gjurma e hajdutëve me forcë e kriminalëve të zgjedhjeve është gjithandej në gjithë dokumente dhe nuk ka spaku ka hequr dorë, ju harroni se spaku. Ju harroni që të kthehemi pas se jeni tha që kjo janë hetime që po ju po mund të ketë. 200 fashiku i tha. Më lër ta mbyll. Po të kthehemi mbrapa në kohë, ne kujtojmë heqjen dorë, dorëheqjen e spakut nga hetimi i krimit zgjedhor. Janë dosjet e famshme 339184 që i transferoi diku tjetër. Pra kjo është një gjurma e parë e mos dakordësisë. Asnjë hetim për gjithë këto banda të shtrira në gjithë teritorin, kanë bërë vrasjen, këto vrasjet ndër, po të doni, mund të përdor një parabol, një thënje të kryeministrit, që ka sharkulluar, hëngshin kokat e njëri tjetrit. Pra në këtë raporti ynë me këta që vrasin njëri tjetrit, ndoshta mund të jetë dhe i tillë. Ajo që ne duhet të bërtasim dhe të ngrem zërin, është, vrasja sigurisë dhe rendit publik dhe vrasja zgjedhjeve. Shumë e rëndësishme, po se kuptuam këtë, s'kemi kuptuar asgjë. Pse? Vrasja zgjedhjeve vret të gjitha proceset e tjera. Vret procesin politik, vret garën, vret logaridhënien, ose disa deg të rëndësishme, jesh popullit, jesh popullit të vetëm në herë që mund të marrë një vendim. Disa deg të rëndësishme të pemës së votave ja hoqi. Shqiptari të vetëm në herë, janë dy herë që shqiptari merr një vendim dhe është sovran për atë vendim. Kur shkon për zgjedhjet lokale dhe kur shkon për zgjedhjet e përgjithshme. Po i hoqë këtë çaj ke lënë shqiptarit. Magjepsjen, do të dalë në televizor dhe temi, si duri, i paska dalë në prit ati në kësamil, kjo i shpëtoj, se e dorja i fort e tjetër. Kjo është magjepsje. Që magjepsja me... Në një meritja, një pra qofta dhe këtë që thot i disa deg të ambarve, të pemës, të votave, ja ka prejme. Unë i një, do ju duket si paradoksale kjo, po unë i një merit, e dikujt i një merit. Sali Berishës që ju jeni gati të ashërtoni, sa po të vini atë. Sepse Sali Berisha ka që në 2013 që i thot gjitha këto. Pa mbrojtje, pa mbrojtje ndërkombëtare, apo jo, ti themi gjëra tani, pa mbrojtje ndërkombëtare, pa rrogë të lartë, pa makinë të blinduara, pa transporta, pa asnjë prej tyre. Pikërisht pra, mbasi ka gjithë turizmin që i thotë, kur shef që të realizohen nga spakua. Këta janë njerëz që ka një mbështetje publike si pas sondazheve, ka një mbështetje ndërkombëtare të pa precedent, kanë mbështetje të gjitha ndeshme dhe po bëjnë punën e tyre. Unë jam duart rokas më shumë ata që kanë pa mbrojtje, kanë vite dhe pa pas punë. Pa e pas detyrë të tyren e kanë bërë. Po, për te i kësaj, edhe që nga kjo e fundit,
Pra se duat kap këto, po themi, gjëra që nuk shkojnë me spakun dhe pastaj në fund po deshet edhe Duart Rokas. Urdhri, po nga doli, këto nga kanë dal, po nga spaku kanë dal. Dhe pastaj motra e spakut del thot mos i nxirrni. Pa ju thot gazetarëve, pra i do t'i kthej të gjithë gazetarët në Elton Qyno, që ju e keni informacionin, pra ne bëjmë punën tonë dhe na Duart Rokas si një fort kur dini në studio, por ju mos e bëni tuajën. Tani këto janë gjëra që nuk kush ja ha, nuk rrin. Pra prandaj them që është e gjitha për të siguruar magjepsje, për të shehur atë që ka ndodhur. Janë 50 flet arreste, janë kapur 5-6. Një 2-13 janë brenda, 6-7 i kanë kapur policitë. 6-7 i kanë kapur policitë e huaja, të tjerët janë në kopshtin e Denit. Në kopshtin e Denit ku shkojnë të gjitha në Dubai. Nuk e ka spaku në dorë arrestimin e këtyre, e ka policia ekzekutimin. Nuk e ka prokurori, ekzekutim. Po nga diku ka rrjedhur informacioni, thotë Lele, që ata janë do i lidhim si parim, si logjik. Do i lidhim gjëra, do i shkëpusim kur na si logjik shërben për argumente shkëpuse. Si logjik ne nuk mund të kërkojmë, nuk mund të kërkojmë llogari prokurorit pse nuk arrestojnë këta. Se ka policia në dorë. Ai është organi ekzekutiz, ekzekutues dhe që ekzekuton urdhrat e prokurorit. Ama ngre akuzën e durisht që e ngre prokurori, nuk e lë informacionin të kjo është tjetër diskutim, të lik, pra të rrihet. Për këtë skajn, për këtë skajn, prokurori do ta bëjë që flet që zgjen gjithë Shqipëria. Dhe prokurori, edhe prokurori në komunikat nuk thotë që kanë bisedat e skajn, ka 3 muaj që zgjen gjithë Shqipëria. Nuk e larguar vetë thua duke e ditur që do i vinte dita. Ervis, qoftë edhe një gjë minimale, nuk thotë kam thotë kam kapur 7. Pra mos të ndërtoj këtë kullën e madhe me ka shumë të shumë të shumë të shumë që 70% janë në... A bile e të gjëjmë pak se që farë ka thënë Berisha në dëshaj? Të flasë si kur të lerit, për staj të gjëjmë atë. Po, edhe një fjalit fundit. Êshtë shumë interesante kjo që e kanë gjetur kohën e duhur dhe drejtimin e duhur për ti kur këta. Se ju kujtojë slogani i PS-s, në drejtimin e duhur. Këta shumica kanë ikë në drejtimin e duhur, që është Aratia, Dubai, ku ikin, ku fshien këta. Si ndodhi kjo? Pasi ka mundësi që këta njerëz gjejnë kohën dhe drejtimin e duhur. S'ka këtu një lidhje politike? Po ka një lidhje politike, nuk ka një sinjalizim. Po pse spaku do kontrolloj kufit? Dhe. Spaku do kontrolloj kufit që mos aratisin këta, se kjo nuk është normal. Ka shumë, okej, se ka të tjera. Ta lëma bileka i se ka të tjera, si të me gjitha me një herë. Po nuk kontrolloj spaku kufit, ma. Para, këta janë lërguar nga... Këta janë lërguar nga Shqipëria, që kur u morvesh që... Që dhe metamorfoza një, ose pas metamorfozës. Që dhe metamorfoza një, u lërguar nga Shqipëria, bilet disa morën dhe pasurit, sepse e kuptuan që kishte një darit informacion, se e vitha e një pak më parë. Pa. Shumit e tyre. E dyta që ose ka një dekonspirim, nuk është faj prokurorëve. Ne sot për diskutojmë një institucion, si që SPAK-u, i cili ka marë sot dhe ka bërë një operacion që nuk ka ndodhur në historinë e Shqipërisë kurrë. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që të marrësh gjithë bandat kriminale kryesore të Shqipërisë. Ka ndodhur në 2005-2009. Dhe asnjëherë s'ka ndodhur, asnjëherë, asnjëherë. Ja kapur edhe më të fortë. Asnjëherë, asnjëherë. U kapën disa, u lanë disa, u zgjodhën politikisht ca majtë, ca djathtë, edhe ata miqtë vetë i mbajtën i lanë aty të merren. Ata ishin me PD-n, mbajtën morën më shumë pushtet. Tani mos flasim për atë gjë se nuk shkon. Ajo kohë janë në fakt, bandat e PD-s u forcuan pikërisht në atë kohë dhe sot janë ata që një pjesë atyre që po kapën sot janë bandat e PD-s. Po ku dëgjoje nga këto mor Anton tani? Ishin bandat e PD-s. Ata që po një pjesë atyre që po kapën sot, që po formohen sot janë nga bandat e PD-s. Më mund dorit. Ai do ajim të mos bëjmë të se mos të kthehemi kot. Do t'ja lëm PD-s tani këtë. Po PD-s se si janë rritur të bëjnë. Do të bëj debat me ty. Të rritur në mbështetjen e PD-s dhe PS-s. Edhe të PS-s. Se si janë rritur të. Në partitë politike janë rritur. Me gjithmonë. Në mbështetjen politike të pastër. Ku sigurisht se si kontrollojnë portin e Durrësit ato. Ku është e gjurmë? Portin e Durrësit e kontrollonte banda e Durrësit me bekimin e PD-s dhe banda tjetër e Durrësit sot që është reja me bekimin e PS-s. Bravo. Pashu. Si ishte kjo? Kto banda i ka ushqyer politika, nuk ka ushqyer, nuk ushqyer vet. Fëta s'ka pas prokurori, s'ka pas vullnet politik. Dhe sot jemi në kushtet e një mungesit plot vullnet politik, që është Ministri e Brëndshme, është Ministri e Drejtësis, që nuk kërkojnë për shumë në Dubai të bëjmë marveshjën e për ekstradimin. E kanë kërku për isë vërtetës. Kushe kanë kërku? E kanë kërku, kanë bërë... Në fakt nuk është kthyer përgjigje nga Emiratet e Bashkuara, apo nuk ka shpresë. Ne kemi sepse ne bashkëpunojmë me ndosur me asnjë vend tjetër më përgjigje se Shqipëria. Ne bashkëpunojmë që të na japin lekë ata për ndërtuar ndonjë gjë që aty dhe për këtë gjë që s'kanë vetë japin lekë. Kush ne s'bëjmë marrëveshje tamam, nuk investohemi. Bëjmë kërkesë formale ndoshta. Po nëse kemi, po ne kemi gjithë kriminalë në Dubai. Se mos kemi ne marrëveshje e stadimit. Dhe kjo tregon prapë vullneti politik.
Dhe ky vullnet politik i kanë rritur bandat në Shqipëri, që e kanë të gjitha forcat politike. Sot është bërë një aksion, të premtën pra, që ka goditur çuditërisht të gjitha bandat njëkohësisht, pa kursyer askënd, dhe që është një lajm shumë i mirë për gjithë shqiptarët kjo. Duhet ta quajmë si till. Po sigurisht, pavarësisht se nuk ka më apo. Por ama sot ata banditë nuk kanë më kanë. Ta ndajmë goditën letër. Ne flasim për krimin zgjedhor. Krimin zgjedhor, jo, nuk është krim zgjedhor. Ti gazetari vjen tani. Goditja letë dhe goditja faktike janë dy gjëra ndryshme. Goditja është kjo, se goditja e tyre tani është ata. Ata kanë, ata nuk janë ti duaj ka. Mos kanë më si si bosa si organizator. Po Anton, se i ke zbardh bisedat i ke godit mo. Po kemi 4 vjet që gjojmë bisedat zbardhur. Po kemi parë te bildi mo. Kanë ngritur akuzën. I kemi parë te bildi mos bashkë se kaq. Dhe s'është dhënuar as kush. Kanë ngritur akuza ndaj tyre sot. Po ata që i ketë përsëritur te kjo, ky është bild bis. I ke dhe kush është dënuar? Sot është ngritur akuza ndaj tyre. Është ngritur akuza, mirë. Ka një akuzë, janë në kërkim ata. Ndërkombëtar do shpallin. Nuk kanë mëse mbes në për aeroportet dhe portet për të bërë tendera, nuk marrin më një. Nuk marrin dot tendera, nuk marrin. Ndarin dot deputet ata, dhe nxjerrin deputet vllajën ose motrën. Mi mirë, pra, rënjën politike, rënjën dhe kokën politike, edhe rënjën, edhe lullën, ta kanë lënë këtu. Por, në momentin që kemi, që dikush, ndërton, ngre një akuzë, i godet gjithë, në duhet të themi, bravo i qofë që e bëri, jo pse e bëri, jo si e bëri. Nuk po thot ashtu se bëri. Dhe ajo krimi zgjedhor, nuk është, nuk ka nevoja dy nëjtë, ose bandat e tjera, të dusit, të vlorës, të vetëm të përfshihen në zgjedhje duke vjedhur vota dhe duke bërë presion. Jo. Ata janë gjithkohës përmjet bizneseve të palishme krijojnë pasuri, të cilat me të cilat bëhet bamirësi gjatë gjithkohës. Ata krijojnë një influencë të cilën nuk ka nevojë ta përdorin në mënyrë palishme. Kështu që nuk mund të akuzosh ata se nuk ndikojnë gjithmonë në zgjedhje në mënyrë palishme, ndikojnë në mënyrë lishme në zgjedhje ata. Por me vëmendje të palishme bazohen të gjithë ndryrë lishme të tyre. Okej, okay. Kreshnik, përpara se të analizojmë qëndrimin e Berishës, a duhet sot të kishim një përgjegjësi nga kryeministri apo nga kjo mazhorancë, sepse përmenden edhe në këtë dosje edhe deputetë të Partisë Socialiste, se Berishat i ka larë duart kryeministri me kohë. Kryeministri Rama ka përgjegjësin jo për t'i thënë shqiptarëve që politika dhe regjimi i tij politik është i lidhur me krim. Edi Rama duhet dali të kërkoj falje dhe të mbaj përgjegjësinë pse kapot e bandave kriminale i futin politik. Pa? Kjo është dallim shumë i madh esencial. Çfarë do të thotë kjo? Lidhje me krimin apo zyrtar të korruptuar ka në gjithë planetin. Por ajo çfarë ka ndodhur në Shqipëri, që të marrësh kapon e bandave në çdo qark dhe ti ta futesh o për kryetar bashkie, o për deputet, këtë e ka bërë vetëm Partia Socialiste. Ky është dallim esencial. Ha? Jam plotësisht dakord që demokratët i kanë ushqyer bandat dhe një pjesë e tyre janë forcuar që në kokë PD-s, por asnjë prej tyre nuk u bë deputet. Dhe ky prapë është dallim shumë i madh mes njërës forcë politike dhe tjetrës. E para, e dyta, duhet kuptojnë ata që nuk e kanë qartë çfarë ka ndodhur sot, dhe nuk flas për panelin, nuk flas për publikun që na ndjek, që të nxjerrësh fletë arresti dhe akuzë për 7 bandat kryesore në Shqipëri, kërkon, do të thotë kesh guxim, kurajo dhe të luash me jetë. Pse e them? Në dienit time, dy nga këto banda, edhe më parë i kanë bërë atentate dhe pekëmbarje brënda sistemit. Unë kam informacion që brënda një dosje penale, 6 herë për 6 gjyqtarë dhe prokurorë të ndryshëm janë bërë atentate ose pekëmbarje dhe nuk është guxuar as lajm të nxirë, sepse vetë gjyqtarët dhe prokurorët kanë qenë të interesuar mos dilte lajmi, sepse donin ta mbyllnin, se kishin frikë nga presioni fizik. Presioni ka qenë i tmerrshëm, kanë qenë shumë të fuqishme, nuk mund bëhej as denoncim dhe as të bëhej publike ngjarja. Përmendet në fakt Kreshnik në dosje rasti i gjyqtares Emiliano Shullazit që i kanë goditur dhe bashkëshortin, po, dhe është tërhequr ajo më pas nga çështja. Po, dhe unë di 6 raste të tjera, ëh, për nga këto banda,
të cilët kanë goditur drejt për drejt nivele shumë të larta të sistemit. Dhe po të them, aq të frikshme dhe të organizuara. Prandaj do kurajo thua ti, edhe qoftë edhe ta bësh këtë, të lëshosh urdhër arrestet. Përgjimet kanë dy lajme të mira. Lajmi i parë është që përfundimisht edhe sikur të ketë gjyqtar frikacak apo të korruptuar, nuk guxojnë dot të shpallin të pafajshëm sepse dosjet penale janë të blinduara. Pra, këto kanë vlerën e provës. Dhe të gjithë këtyre 48 personave janë në burg apo janë në arreti. Çelësat ju hodhën në oqean, që do të thotë këta nuk do qarkullojnë më të lirshëm. Lajmi i dytë i mirë është që përgjimet treguan një gjë tjetër, Erla. Çfarë? Në optikën time profesionale, të drejtës penale, askush nga këta nuk mund të konsiderohet si një familje mafioze. Këta nuk përfundimisht janë disa banda banale, halabakësh, që funksionojnë tipike si shqiptarë. Nuk kanë atë strukturimin e mafjes klasike. Minimizove fare këtë aksion tani, duke i quajtur. Jo. E kam vlerësuar, e ke gabim. E ke gabim se, dëgjo, një organizatë kriminale mund të jetë vetë terroriste dhe shumë agresive, por nuk funksionon e strukturuar, e trashëguar, e klanizuar me norma apo kode të pashkuruara me rregulla që të jetë në mirë, një pra ama këto janë vrasje kryejnë, kultivojnë apo trafikojnë drogë. Kjo vrasje nuk do të lidhur me politikën, lidhje me politikën, shërbejnë për blerje votash, për pushtetin. Pra, për ky është dallimi. Ky është dallimi. Këto janë banda, organizata kriminale, po jo të nivelit mafioz. Mafia klasike është gjë tjetër dhe është shumë e organizuar, shumë e strukturuar. Po mirë, si quhet kur krimi lidhet me politikën, me deputet të kuvendit? Si quhet? Përdorin pushtetin e tyre, parat? Ka bler banda, ka bler pushtetin me parat. Me para, kanë bler imunitetin politik. Mirë, pra puna është kur pushtetarët na dalin bandit, Kreshnik. Se mirë, krimi që na bleka politikën, po këtu kemi ish deputet porositës vrasjesh. Dëgjo, unë nuk e zbuta, se më vjen keq, do të them keq kupton ti në terminologjinë që unë përdor. Dy nivelet më të larta të krimit janë quajtë krim banda banale, krim banal. Dy nivelet më të larta janë organizata kriminale dhe mafia. Pra në konceptin juridik. Këto hyn të organizatat kriminale, po janë tipike shqiptare, janë shumë banale në mënyrën, vetëm po të shikosh se si kanë funksionuar, po të shikosh se si kanë funksionuar, këta nuk kanë as kurier që të dekonspiro, këta të pesë me njëri tjetri, njëherë ja kanë fut njëri tjetri, njëherë kanë bashkuar me njëri tjetri. Ja ta tani, po, për ta mbyllur. Edhe një, po, për ta mbyllur. Pra, ka dhe një lajmë të keq nga gjithë kjo histori. Që është? Duke filluar nga shtatori, do kemi një seri vrasjesh të një lufte të papar, që do filloj mes këtyre bandave, publikimi i përgjimeve të cilave i ka hedhur nërë këto. A është bërë qëllimisht? I ka futur në hasmëri? A është bërë padashje? Absolutisht, sepse deri dje i kanë pasur hamendësime. Ky mund të më këtë thënë, ndoshta ky është kundërmeje në momentin që publikohen gjithë bisedat. Ka që vjetë kjo, Kreshnik, që në korrik kur ndodhi në gusht në Moskaboj, që me metamorfozën një. Unë mendoj që tentakulat dhe metastazat e këtyre bandave absolutisht do fillojnë të veprojnë dhe do hakmeren, dhe mendoj do kenë 2-3 muaj organizim, do marin porosit, pagesat, do jenë po këta që do e koordinojnë nga jashtetit i bje tani, nga Dubai. Nga jashtetit ose nga burgu, sepse lajmi mirë dhe i keqë është kyqë, ata që janë burg nuk do ekzekutohen, se janë të mbrojtë. Mund t'jenë burg për jetë, por me këto burgje që kemi ne, e sa duket ata akoma vazhdojnë të shenë me krudo, me verë, me telefona, me cilindar, me palestër, po, e kemi diskutuar. Dhe janë më të mbrojtur për jetën e tyre, dhe mund të organizohen dhe të paguajnë vrasjet tjera. Po, e një, qëfar dhe shtoje? Unë mendoj që
ka një barometër shumë domethënës nëse duan të kuptojmë realisht nëse ka një punë që po bën drejtësia në këtë rast SPAK-u apo jo. Dhe besoj që përgjigja është shumë e qartë. Sot një pjesë e mirë e prokurorëve të posaçëm kanë shtuar masat e sigurisë. Çfarë masat? Kjo do të thotë që ka rojë shtesë, ëh? Po, rojë shtesë. Kjo do të thotë që ka informacione, institucionet ligjëratuese kanë informacione që ndaj tyre duhet të ketë më shumë forca sigurie për disa arsye. Dhe limiti, do të thoja unë, është kaluar që me kërcënimin që ndaj një prokurori të prokurorisë posaçme nga jashtëvendi, dyshimet janë që nga Dubai u kërcënuan fëmijët e tij. Dhe kjo ishte ajo çfarë kaloi po themi të gjithë imagjinatën se sa deri ku mund të arrinte krimi organizuar në këtë vend. Dhe këto janë pikërisht shenja për cilat me sa duket grupet kriminale e kanë kuptuar që me prokurorinë e posaçme nuk apo me SPAK-un pra nuk do të gjejnë asnjë kanal apo ur komunikimi për të mbyllur, për të zbrapsur. Jo, për të mbyllur problemet e tyre. Sepse nëse është arritur deri në këtë pikë, sa që të preken apo të kërcënohen familjarët e një prokurori do të thotë që është mundësia ose karta e fundit që grupet kriminale mund të kenë. Kështu që unë besoj që këto janë shenja të cilat në tregojnë dhe kjo operacion i tanishëm, me gjithë se mund të diskutojnë pjesën nëse ta persona do të arestohen apo jo, fakti që ato do të shpallen në kërkim ndërkombëtar, automatikisht do të nisë një hetim pasuror. Po tek ajo banesa ndurës ku u gjendën 3 milion euro, cash, nuk guxonte të shkonte askush deri më sot. Nga ajo banesa aty mund të jenë caktuar dhe janë caktuar drejtor policie etj. Do të thonë deri drejtor policie janë caktuar nga banesa si ajo bam ta shishin në dosje që do të rëndësishme në Durrës që theti. Pikërisht. Grup shumë i fuqishëm kriminal, megjithëse nuk janë goditur gjithë eksponentët. Dhe nga e merrte fuqinë gjithë ky grup pra që caktonte edhe drejtor policie? Nga politika pra. Nga politika, një grup shumë apo. Nga se opozita. Nga politika. Nga opozita nuk ka çfarë përfitojnë grupi. Nga politika, nga pushteti, ta them se politika. Fuajeni opozita dhe ajo pra. Grupi fuqish. Fuajeni mos e opozita s'ka shihni në politik, sepse opozita s'ka gjë ndoshta të ofrojë grupeve. Vetëm premtime mund të japi. Kurse pushteti kur të vinë në pushtet. Pushteti është pushteti i ofron akses në port, i ofron kontroll të tregut dhe ky grup është pikërisht grupi i cili ka eklipsuar të gjitha grupet e tjera në qytetin bregdetar të Durrësit dhe me influencë shumë të madhe në të gjithë territorin e vendit. Erda, e tha, Lela. tha një gjysmë të vërtetë Kreshniku dhe shmangu ndoshta sepse s'donte të arrinte tek ajo logjika e analizës ti nuk dua të dhe unë pajtohem me të tek ajo që këto bandat pra ka një shkall banaliteti dhe nuk janë gjë, paka shumë kjo si ishte nuk janë organizata mafioze. Por unë mendoj që ajo që ne nuk duhet ta shmangim dhe nuk mund ta shmangim është që koka, pra organizata strukturuar kriminale që i komandon këta është lart. Dhe unë këtu e kam shqetësimin, pse nuk po preket koka ata ai ose ata që e drejtojnë. Se shiko që pra vëndodhë, se shumë interesante. Ajo që po ndodhë në politikë, po ndodhë në kronikë, ose në krim, në kriminalitet. Qëfar po ndodhë në politikë? Po ikin bashkëpunëtorët. Zëvëndës kryeministër Arben Ahmetaj, apo jo? Disa deputetë, drejtorë që në strukturën e bashkisë janë në rang ministri në kuptimin në bashkinë më të madhe. Po ikin këta, po ikin bashkëpunëtorët. Po shkohet te koka. Dhe nuk po shkohet. Prandaj pyeta Enin, po pra, dhe është duke ndodhur njëjta gjë tani shikojeni zhvendosjen, pra me imagjinat zhvendoseni te krimi, pra nga është njëjta gjë. Po bien këta që kanë bashkëpunuar, aty janë shumë të qarta, janë thënë, dhe nuk është hera parë, dhe Bildi e ka thënë, dhe gazetë dhe opozita ka thënë, dhe Sali Berisha me Facebook. Në rregull, në rregull, pra po jam duke thënë këtë që bashkëpunëtorët po bien, sepse është jemi në momentin kur organizatës kriminale, pra kokos nuk i duhen më bashkëpunëtorët, sepse duhet flijuar diçka për të vazhduar, për të mbajtur jetëgjatësinë e pushtetit, pra pushteti sa më i gjatë, aq më shumë flijime kërkon, dhe këto janë flijime për të mbajtur pushtetin, si kanë ata në PS që disa kanë ikur, disa janë në burg, disa janë liruar, disa janë në prag lirimi, kështu janë edhe këta. Pra tani SPAK-u ç'a do bëjë?
Do shkoj të pres kokën e oktapodit, apo do merret me ushtarët që Kreshniku thot me drejt që janë merren me këto banalitete e vrava, i dola në prit, etj, etj. Për llogarit kujt? Pse bëhet e gjithë kjo? Po nuk, nëse puzzle-i nuk shihet, nuk kuptohet dhe nuk zbërthehet, jemi banale ende... dhe përfshirje e deputetëve në krime, a? Po janë bashkëpunëtorët, jo, është banaliteti diku është. Këta janë bashkëpunëtorët, jo, nuk është banalitet se deputetët janë banal. Banalitet është që deputetët janë marrë, i ka marrë ky zotëria që është krye qeverisë nga aty ku i ka marrë, deputet, kryetar bashkish, drejtor etj etj. Ky është banaliteti, është banalizim dhe kriminalizimi politikës, janë të dyja bashkë. Dhe kjo çon pasaj tek ai fascinimi jon me dhe magjepsia me ato, pra me ushtrinë e banalitetit dhe kriminalit, ne kriminalitet, ne magjepsia. Se më ndërkohë që ikën kryetari i bandës ose krerët e bandave kanë armatur, janë me armatur. Pavarësisht se ju politikisht këtë duhet thoni, ëh, që spaku. Jo, kjo është politikisht, kjo është logjikisht. Pa një merit spaku për kaq. Kjo është logjik. Siç thon ta Bilega, është logjik, nuk kanë fare politike, mendoj që do thoja nga çdo pozicion. Të gjitha akuzat që ka bërë opozita për krimin e organizuar, për korrupsion, për inceneratorin, e të tjera, thuajet lutem. Sot kanë dalë, më. Jo vetëm kanë dalë, faleminderit. Por sot po materializohen juridikisht me akuza penale të shkruajtur të zezme të bardh nga kush? Nga Spaku. Dhe unë nuk e di se ku e gjen luksin kjo opozit, kur lufta ndaj korrupsionit është kauza e saj kryesore, sot në ditën që duhet të mbashkëste të paktën, ta kritikoj akoma Spakun dhe në karrocën e Spakut. Njeriu që duhet jap llogari për korrupsionin sot, që është Edi Rama, hipën ai dhe nuk hipën opozita shqiptare. Ky është paradoksi këtu. Sot luftën ndaj krimit të organizuar dhe edhe korrupsionit hipën në këtë karrocë kryeministri i Shqipërisë, njeriu i cili duhet jepte llogari sot për korrupsionin. Faleminderit shumë. Pse e bën këtë? Ja ta mbyll dhe e mbylla. Pse e bën këtë? Sepse fatkeqësisht që një pjesë e opozitës sot është e pamundur që të mbështesë, e ka të pamundur të mbështesë luftën e Spaku ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar për shkak të konfliktit të interesit që ka lideri i saj me këtë organ. Është krejtë kundërta. Dhe lideri dhe kjo forcë politike është në konflikt interesi me Spakun, sepse është në arrest nga Spaku. Dhe prandaj nuk mund ta mbështes dot, është e pamundur. Dhe kështu po e mbyllën gjithë mënyra. Dhe kështu po e mbet kauzën opozitare kryesore që është lufta ndaj korrupsionit. Shikoni, Erla. Suksesi i Spaku dhe suksesi i forcës politike që drejton zoti Berisha është në proporcion të shdrejtë. Sa më i suksesshëm Spaku, aq më pak i suksesshëm kjo forcë politike. Sa më i suksesshëm, sa më i besueshëm Spaku, aq më pak e besueshme kjo forcë politike. Po është në konflikt interesi pra. Sepse zoti Berisha është në arrest nga Spaku. Edhe sikur gjithë qeverin me Edi Ramën në krye të arrestoj Spaku, nuk do ta legjitimojnë kur. Sepse por, nëse legjitimojnë Spakun, do legjitimojnë arrestin e tij. Spaku ka rritë ta kap. Nëse të lutem Lela. Të tjerë jo, Sali Berisha ka kapur. Do të shumë mirë. Kjo është fatkeqësia opozitës sot. Edhe nëse po, gjithë qeverin fatkeqësi. Fatkeqësi që në karrocën e Spakut po i bën njeriu që duhet jap llogari dhe jo opozita shqiptare. Kjo është fatkeqësia e Spakut pa lishmërinë që i është kapur nga Sali Berisha. Spaku sot arrestoi gjithë qeverin me në krye Ramën. Opozita, një pjesë opozitës më sakt, ndoshta pjesa më e rëndësishme, kur s'ka për ta legjitimuar, sepse është në konflikt interesi se ndryshe do legjitimoj arrestimin e liderit saj. Dhe kjo është fatkeqësia e opozitës. Okay, se dhe në qoftë se nuk e kupton. Dhe në qoftë se nuk e kupton. Jo, jo, të lutem. Kjo është problem, Lena, kjo gjë po bllokon rotacionin në Shqipëri. Kjo gjë po bllokon rotacionin në Shqipëri. Rruga e opozitës, për mendimin tim, për të ardhur në pushtet, kalon vetëm nga patjetër, nga asnjë rrugë tjetër, sepse e kërkon koha, sepse e mbështesin qytetarët, sepse e mbështesin ndërkombëtarët, se kjo sjellje është as antielektorale, sepse 70-80% e popullit e mbështet Spakun, as për partner ndërkombëtar dhe opozita është në izolim se mbështet gjithë bota Spakun dhe as po humbet dhe kauzën kundër korrupsionit. Pse? Sepse lideri i tyre është në konflikt interes me Spakun dhe po ju humbet në gjykimin tim mundësinë opozitës që të kryejë rotacionin politik në Shqipëri vetëm për këtë fakt. Dhe nëse nuk e kuptojnë këtë, le të vazhdojnë
le të bëjmë dallon çka në reklamë. Do të thënë kjo pjesë e opozitës ulet dhe bën marrëveshje politike me atë që e morën vesh të fundit, tani e fundit të flasme. Jo, është vërtet të ka vërtet shqetësim për rotacionin politik të vend. Kjo pjesë e opozitës ulet me Edi Ramën, bën nën komisione, voton amnistime me njeriu që e quan të korruptuar. Dhe e quan njeriu me të drejtë personin më të korruptuar në Europë. Po tani dhe, po kalon orë. Pra ulet me këtë që e quan korruptuar dhe quan organizat kalon, kriminale një institucion që heton korrupsion. Po kjo është kontradiksion e thellë, më. Kjo nuk ka logjik që ta mbaj këtë, e kupton? Dhe pastaj themi ne pse opozita nuk ndodh rotacioni, pse është e pabesueshme. Po ne pra nga këto si. Po jo, jo, kjo është historia. Sot na ruaj. Jo, nuk thash fare ka fajin opozita. Fare kjo domethënë që ne thash kjo mbështetja ose pamundësia që ka një pjesë e opozitës. Si ka mundësi që fantastike fare që vinë mblidhemi tek kjo që fajin e ka prap doktori dhe opozita. Me deklaratën që bëri sot kundra spakut, apo rithemelimi dhe një pjesë e opozitës është ulur 5% sot në sondazhe. Ja ta japun të sigurt. Ajo ishte para sulmi që ka bër Sali Berisha sot spakut është absurd dhe ka ulur në sondazhe. Po të ketë një sondazh sot 5% e ka ulur opozitën shqiptare. Nga suksesi i operacionit që bëri. Do vi se është në konflikt interesi, është kaq se jam në tjetër do me siguri do kemi një sondazh. Po patjetër. Po patjetër do të shohësh. Sondazhi do jetë pas sondazh nga sulmi që ka bërë. Okej, vista me qetësi tani. Po me qetësi mo Lela, po çështja është që ne këtu luftën kundër korrupsionit që ka kauzë opozita dhe duhet ta ketë. Po e merr ai që duhet ja llogari për korrupsionin, e kupton apo jo? Opozita dhe Sali Berisha ta bën çdo ditë me një Facebook. Çdo ditë me një Facebook që prej 2013-s dhe këtej. Kur e konsideron spakun organizat kriminale, i bësh... Jo, më gjo pra një sekundë, kur Sali Berisha bënte, ju qeshit me qesëndin. Kus qeshë o fare? Po ndoshta dhe unë, po e fus veten të këta qesëndisësit e statuseve të doktorit. Ja fut kod doktori, po ja avion në doktor, ja shësh, nuk është droge, e tjerë, dhe i dorën gjitha. Unë prisja nga doktor Berisha që dilte sot deklarat dhe thoshte, u faktuan denot cime të opozitës, këtë prisje. Opozitës të flasë. Po, Lela, përfundoj ti që të shkojmë në reklamë ose. Të gjitha faktuan, mua më vjen mirë për atë që ti e pranon që opozitës i ka ndalë Partisë Demokratike Sali Berisha i ka ndalë të gjitha. Kjo është që ti ke ardhur deri te gjysma e vërtetës. Jo, unë kam marrë shumë e vërtetë. Ta fal edhe lajthitjen e gjysmës tjetër që nuk do ta pranosh. Lajthitje po bëre nuk ka gjë. E ke të falur. Që ti denoncioni korrupcionin, ti quani institucionin që ne të mbarojmë që ne organizojmë vetë. Kjo është lajthitje. Do të mbaroj apo të flasësh? Po jo, po mos e quaj lajthitje. Unë habitem megjithatë se dua me qetësi dhe dua ta mbyll. Habitem që ti nuk e kap fare, nuk ti intereson fare kjo kontradikta. Cila kontradikta? Spaku arrin me kap Sali Berishën 79 vjeç, se Sali Berisha ka rrezik largimi. Dhe këta që kanë, vërtet rrezik largimi, o zoti, po më djo or viso burr, mos djo veten mu je honën e asaj që ty të pëlqen, të ke arritur tek përfundimi që është shumë e mirë, duhet ta djoj publiku dhe ti më djo. A nuk të shqetëson kjo? Nuk të shqetëson që arrin me kap Sali Berishën 79 vjeç, sa është në rrezik largimi dhe çfarë nuk mund bëj ky Sali Berisha më burr? Shumë i rrezikshëm. Është vërtet. Dhe ta që ikin, ta ikën në drejtimin e duhur dhe këta nuk i kap. S'është vërtet. Atë shetson kjo drejtaj kontradiktajo. Të shetson ajo. Sali Berisha ka pas detyrim paraqitje, jo arrest. Si s'është, si s'është vërtet. Ka pas arrest, ka pas detyrim paraqitje. Po pra, se këtë po bën, që po kur nuk i pëlqen, kthehet dy kohë më parë. O zotri, nuk ti shetson kjo drejtaj kontradiktajo, o zotri. Nuk kapen këta vrasësit serial me 10 dyzina, ikin në drejtimin e duhur dhe ai ka një zell për ta kapur dhe për ta futur. Pse, a, ka kontradikta jo, kash, nuk është nga, ka po s'ka. Po pse po qapë bërë zonë, ti Sali Berishën me këta kriminellet që të ikin si ata, qapë po se jo. Po këtë jam duke, kjo është paradoksi. Po pra, që farë? Në regu, pra ka, që farë ndërë, kjo është paradoksi. Po si krasoj farë, më. Po si krasoj farë, më regjim nga zore. Qoftë e opozitës, e Sali Berishës, e Metës dhe e Ramës, përball spaku të diskutojmë në pjesën e dytë. Shkojmë në reklamë. Thank you.
Jemi rikthyer në studio, po flasim për mega operacionin e SPAK, ku këtë fundjavë lëshoi 50 urdhër arreste për bosët e krimit në vend. Shumë e kanë quajtur një operacion suksesshëm, të tjerë kanë anatemuar siç është opozita dhe konkretisht Sali Berisha e ka quajtur një operacion kalp. Ta ndjekim pak se çfarë ka thënë konkretisht dhe më pas i rikthehemi bisedës në studio. Ne dënojmë me forcën më të madhe dhe konspirimin nga prokuria dhe politika të këti operacioni, që bërë të mundur shumë për i këtyre bosve të largohen jashtë shteti javë apo ditë para fillimit të ti, por dhe lirimin apo lejimin e largimit nga Shqipëria të bosve të tjerë, mandatesh arresti i anunquar me të madhe nga propaganda qeveritare dhe autori i saj Zeman, Altin Dumani apo mercenari i partis. Me këtë operacion, skrapi i partis bëri gjithçka për të fshehur lidhjet e të mërshme të krimit të këtyre familjeve, të këtyre bosve, me Edi Ramën, Angela Gacin, Sajmir Tahirin, Tauland Balën, ish zëvëns kryeministrin Erjon Braçe, kriminelin Ergys Agasi, Van Gjushdako, Pierin Ndreu. Që të gjithë këta lidhje të ngushta me këta 7 familje dhe oficert e lartë të policisë të implikuar në veprat penale. Abi Lekaj, a duhej Sali Berisha në një ditë si kjo ta sulmonte SPAK-un? Dhe a e dëmton kauzën e opozitës? A duhej apo jo? Kjo është çështje që takon PR-it të Partisë Demokratike dhe liderit të Partisë Demokratike. Mi, ti si e shese? Por, farshi e jetë, është kjo. Që Partia Demokratike, duke sulmuar SPAK-un si një tërë, si një blok të tërë, duke parajgjikuar çdo vendim të SPAK-ut, çdo veprim të SPAK-ut, është duke bërë një rreshtim të gabuar në këtë moment. Në momentin që SPAK-u godet krimin e organizuar, veçanërisht në këtë masë si tani, dhe tregon që nuk ka kompromis me asnjë bandit. Se ka goditur të gjitha bandat kriminale kryesore, të gjitha palëve, të gjitha anëve kundërshtarë të njëri tjetrit, partitë politike, njerëzit e publik, të gjithë nuk mund të dalin të rreshtohen me bandat, të rreshtohen me SPAK-u. Nuk mund të thon SPAK-u çfarë bën ti tani. Enton, po ky është rreshtim bandat apo buta? Kjo ti e godet SPAK-un këto moment. Të lutem të mos thuaj. Ti ke favorizuar bandat. Ja. Ti nuk je në SPAK-un, ti nuk je me goditjen e tyre. Mos e thuaj. Kjo është moment shumë i rëndësishëm. Në një shtetar të këshilloj. Nuk mund ta bëj këtë gjë. Të këshilloj të gjeshi këmbë. Një shtetar nuk mund ta bëj këtë thotë. Një shtetar nuk do bëj këtë. Në dyta, SPAK-u nuk është një tërë. Nuk mund të thuash se SPAK-u ai vë një emër Dumani aty. SPAK-u janë një grup prokurorësh, të cilët nuk janë të gjithë njësoj. Ka prokuror ambicioz, të vendosur, për shumë si Dumani, që nuk është vetëm ai, ka edhe ca të tjerë, të cilët në dosjet e tyre kanë treguar që nuk bëjnë kompromise. Se ne shohim dosjet, ne nuk mund të gjykojmë me këri një prokuror me këpi kafe dhe me kë skushëri. Me cilën dosje s'kan bërë kompromise? Se si e drejtojnë dosjet? Enton, te inceneratorët. Ku? Te inceneratorët. Inceneratorët s'kan mbaruar akoma, po. Okay, po presim. Inceneratorët s'kan mbaruar Tiranën. Po presim, 4 vjet janë bërë. Edhe sa do presim ato? Por unë shoh që Dumani në çështjet e veta nuk ka të treguar se bën kompromis. Për mendimin tim. Nga të hajzët këtu janë gjukibe. Po unë s'mund të them që të SPAK-u të gjithë janë të korruptuar, janë kriminal, kanë frikë nga Rama, se është depresioni që u bëhet, nuk këta njerëz janë ata. Presioni politik që u bëhet, sigurisht ndikon. Që një njeri me pushtet që mund t'i bëj presion. Edhe një njeri i krimit të organizuar që ka shumë lidhje me pushtetin mund t'i bëj presion dhe një pjesë e tyre mund të rriqen. Por ama ka prokurorë të cilët punojnë pa kompromis. Dhe ne s'mund ta vëmë për SPAK-un që është ky dhe ne merrem me çështjet. Pra, kemi një institucion që është duke u ngritur në bazë të vendimarrjes ne japim mbështetjen ton ose kritikat tona, sepse sigurisht ai është institucion në mbikëqyrje në një pushtet të katërt si është media. Siç janë gjithë pushtetet e tjera dhe siç të gjitha kontrollojnë dhe balancojnë njëri tjetrin. Dhe Sali Berisha në një ditë si kjo, do duhet ta mbështeste tua punën si shtetar. Sali Berisha si takonte patjetër si një shtetar ta mbështeste dhe e dyta edhe si opozit, sepse nëse SPAK-u bën këtë aksion sot,
ekspozon lidhjet e mëdha të pushtetit me krimin. Lidhjet të pushtetit institucionalisht dhe politikisht. Tregon se si tre deputet të PS-s në një zonë elektorale janë të lidhur me krimin. Tre deputet në një qark, qarkun e Lezhës. Tre deputet janë të lidhur me krimin, thot. Ta jep spaku aty, e ke gati. Kam ti në vend që ta kapitalizosh këtë, çfarë bën? Denoncon spakun. Spaku, këta shërbëtorë të krimit, çka ku shërbën krimin spaku? Si? Pra në ditën e spaku, edhe politikisht nuk intereson. Edhe institucionalisht nuk mund të tregosh ti që si shtetar që të rreshtohesh kundër spakut tani, sepse po të rreshtohesh kundër spakut ndihmon ata pa dashje. Dhe pastaj elektoralisht, në qoftë se do të mendosh si politikan elektoralisht, ti do të kuptosh që në këtë moment kur ai godet gjithë bandat kriminale, ka mbështetjen e gjithë publikut. Dhe kur del një politikan kundër spakut tani, humbet mbështetjen e publikut dhe besimin e publikut. Se publiku fillon të dyshojë tani, pse po del ky kundër spakut në këtë moment? Kur ky po godet të, mos ka lidhje edhe ky me këta? Çfarë ka? Pse pra? Kjo është, dhe ajo i thot Iliaz e pastaj që unë nuk e besoj, pse unë nuk e marr spakun si një të tërë, delegitimimi spakut nga PD-ja është një taktikë e PD-s. Unë nuk mund ta marr këtë, sepse nuk e marr spakun si një të tërë, por në qoftë se është ndan me segmentet e caktuara. Delegitimimi spakut për të delegitimuar atë që po mëse dyshën, është një taktikë totalisht naive dhe e gabuar. Anton Abilekaj, i cili është i respektuar sa herë ka thënë një gjë që e ka thënë dhe unë kam dëgjuar dhe e besoj tjetë ashtu sa ashtu është, që spaku e mban atje Sali Berishën pa prova, pa fakte, pa dokumente, dhe është izolim politik, unë nuk mendoj i dashurën tonë që mund t'i kërkosh opozitës që spaku që i ka arrestuar pa provë, pa fakt, pa dokument liderin duke i prerë komët dhe kokën, për të mos shkaluar tek pritë, më falni se konceptet e zgjova, për të mos thënë atë tjetrën që se çfarë është një diktaturë, çfarë klas dhe Ervisit më korrigjoi ose të më jap të drejtë. Diktatura është kur ti i merr liderin një force dhe përpiqesh ta nxjerrësh jashtë ligji forcën kryesore politike. Këto të dyja po bëhen me ndihmën jo me bekimin, bekimi vjen nga lartë dhe urdhri, por me ndihmën e spakut. Tani ti kërkosh ti eksponentëve të opozitës duke ditur këtë dhe dalin të thonë, pra ky ka bërë një gabim trashanik që cënon procesin, integritetin e procesit politik, vret opozitën, e di çfarë janë të tjerat, me thënë drejtën më duket kështu si dardha të ngrëna pas shpine, për të përdorur prap atë që thotë kryeministri. Pra nuk mundet një opozitë me logjik të dalë të thotë, opozita po thotë këtë. Në krye të fjalës Sali Berishës ishte Partia Demokratike ka qenë, është dhe do të mbetet luftëtare kundër krimit të organizuar në çdo formë dhe nga do që të vi. Ka ndodhur kjo gjëja, ka ndodhur kjo gjëja dhe ne kemi vënë re 1, 2, 3, 4, 5 ato që dhe i thamë. Dosja është e huaja, nuk po synohen autorët e vërtet të strukturës kriminale, të makinerisë kriminale, e disi është kjo e në tonë. Makinerin kriminale e ka ngritur dikush, po themi mullirin kriminal e ka ngritur dikush, dhe këta e di qatë bënë, shkojnë edhe ndoj dorë drith aty, ndoj dorë grur, dhe ne kapim këta me dorën e drithit, nuk kapim pronarin e mullirit. Këtu jemi dhe, Sali Berisha këtu po thotë, opozita këtu po thotë, ore ndajeni pronarin e mullirit nga këta që shkojnë edhe ndoj dorë drith, për të marrë atë që shumë mund të marrë, produkt kriminal, mbështetje, toka, e ku digjon. Në shvesoj se është kjo rasti, që ata nuk kanë pas, i kanë besoj e kanë kapur gjithë, sigurisht që dikush mund të ketë mbetur, sepse nuk kanë darë në skajet të cë. Nga banda e Durrësit, nga jo, Anton, faktisht, nga këta troplinët, për shumë, mund të ketë mbetur që ikën këta të kryesori. Dytë, jo kryesorë, po këta të dytë të ikën, të vetëmi që s'kanë ikur janë kryesorë, dhe ata si trazon askush, as si pyet, as si dyshon, pakra, mund t'i dyshojmë, na lini t'i dyshojmë. Por emrat... S'kemi që ndorë opozita, ne i dyshojmë, i nxjerrim Facebook, ju tallim me ne, kalojnë 10 vjet, edhe thoni pas keni pas të drejtë. Të dëgjonte publiku mirë mendimin tonë. Ora duhet le të mësojmë nga historia. Ne falem ata pra. E lash. Pra, mund të ketë ndodhur që një nga këta të bandë të troplinëve të jetë një jashtë, por të tjerët janë gjithë brenda, emrat. Të gjithë.
Përgjë, unë nuk shoh asnjë dallim këtu, asnjë preferencë, asnjë favorizim. Deputeti që ikur, si e ka deputeti, se janë shumë tani edhe nuk... Ndoka, ka ikur, ikja e deputetit për... Ka ikur pa e gjithur. Eshtë rast i famshëm ku gjithë lista e leshës iku nga dekriminalizim. Tani, ne do shohem. Jo, jo, iku aty ku janë shehur, mos po të them që ikur... Ne do shohem si deputet, gjithë lista e leshës iku nga dekriminalizim. Ne do shohem si deputet, gjithë lista e leshës iku nga dekriminalizim. Ne do shohem si deputet, fakti që këta janë delegjitimuar, kudo që janë, nuk janë më persona legjitim sot, kjo është i fakt shumë e rëndësishëm. Një ndërë... Kjo pritë mbaroj. E dyta, edhe nëse Spaku, dhe ishe vegël e diktaturës sot, që burgos liderin opozitës, në një akt të til, edhe si u tjetë vegël e diktaturës, nuk mund të dalësh kundër në një akt, në atë që ka bërë, në atë operacion që ka bërë sot. Ti mund të vazhdosh të thuash që ai është vegër sepse mban liderin e opozitës. Po s'mund të thuash që Spaku shërben krimit kur ai po e godet krimin më shumë se kur. Siç e shohim. Po s'është e vërtetë kjo pra. Ti e merr si luftë, sepse ju e shihni të vërtetën. Ti e merr si luftë të vërtetë me Spaku. Kjo është një vërtet dhe unë mendoj që është vendosje pika shumë mirë që njerëzit ta kuptojnë. Kjo është një vërtetë që ju e shikoni kundër të gjithëve. Okej. Ne jemi aq shumë në zonë kjo. Edim që njerëzit duan të ndonë të shohin me 900.000 në natë. Por ne tani du të themi që për te të rëmbejnë, ka një kosto. Shiko, jam dakord me këtë teorinë e Lelës dhe ekziston si ide që Edi Rama, po e marrë të mishqen, Edi Rama me urdhër të ti, në përmjet mashës të ti, veglës të ti, Spa, ka arrestuar liderin e opozitës dhe nuk ka vlera si një tjetër e vërtet është prit. Po jo pra, aty do dalim të Spaku, të raporti të... Mos ndalemi të kë lideri opozitës. Po mi pra, na dure intervistën deklaratën edhe. Po të them diçka. Sorry, është dhe. Dhe them diçka, i sekund, të mbaroj, e lëtë lutë. Jam dakord me këtë teori, por ama... Me një njeri të tillë që të ka burgosur liderin e opozitës, me urdhër të tij, ti nuk ulesh bën reformë zgjedhore, se s'ka vlerë. Me një njeri të tillë që me urdhër të tij ka burgosur liderin e opozitës, ti nuk ulesh të votosh amnistira, se s'ka kuptim. Nuk bën nën komisione parlamentare, nuk negocion. Ti e ke dënuar bojkotin. Të vetme gjë që negocion. Ti e ke dënuar bojkotin kur ka ndodhur. Shkrim të bojkotin. Të vetme gjë që negocion. Pra bojkotoje. Tjetër. Bojkotoje. Të vetme gjë që negocion është lirimi i opozitës. Nuk ulesh të negociosh reforma, se hajde po e marrë me qenë se është arrestuar me urdhër të Ramës. Po si ulesh ti, ç'vlerë ka reforma zgjedhore, kur ky njeri që ti e quan më të korruptuari në botë, dhe që urdhëron Spak të arrestoj liderin e opozitës, që po vret demokracinë, ti flet për reformë zgjedhore, flet për në komisione, madje ky i fundit, ka bërë dhe thirje për luftë ndaj korupcioni tani, për reforma kundër korupcion opozitës, njeri u me korruptuar më. E ke parë, Sali Berisha do të mos jetë rezolutës apo jo? Për reformën e zgjedhjeve. Po si ka qenë? Po mos shkojmë atje. Ju lutem. Abilekaj. Dakor, ta ka arrestuar dhe po e gjysmë sa më ky moment tani në këtë ditë të sotme. Unë se mbarova, të lutem. Nga ana elektorale, ajo deklaratë sot për mua, unë e thash dhe pak më përpara. Në ditën kur kulmi, në ditën kur reputacioni i një organi është shumë i lartë, nuk është dhe gabim, nuk është asgjë elektorale njërë, është dhe strategjikisht gabim. Abilekaj, për të pritur dhe Kreshnikun më pas, cili është ndryshimi? Mbështesim luftën ndaj krimit organizuar, kjo ishte ndaj dhe... Po kush e bën, këta e bën a institucion. Kjo ishte hapa, a institucion. Cili është ndryshimi mes Ramës, Berishës, apo Metës kur flasim për punën e Spak? Për te i retorikës që përdorin, a jemi në kushtet kur të gjithë po i trëmben Spakut? Berisha, ka qenë, ka qenë Berisha, ka qenë një qëndrushëm, ka qenë një qëndrushëm në pozicionimin e ti dhe Spakut. Ka thënë që është një organ jo i pavarur, vajt nga Edi Rama, i shërben Edi Ramës. Kjo është një qëndrim që më argumentat që jebë, dhe sigurisht me rasin konkret që është vetja e ti, dhe qështja ku është përfshirë, ku është dhe thëndër i ti, ne nuk mund të themi që a ishë një rast që e përgjënshon, a ishë një rast që e konfirmon në këtë istot Berisha. Në unë imbetem asaj. Që rast i Berishës është një rast antikushtetus që është përdorë politikisht nga Edi Rama. A ka qenë dumani përfshirë, a ka qenë në këtë se themi do të, sëse nuk e kemi faktet që a i ka qenë përfshirë, prokurorët e qështjes kanë bërë të gjë që Spaku. Faktet të regojnë që ne nuk mund të apërgjësojmë Spakun, që janë këta janë Spaku. Gjithësi, ato e ka bërë. Dhe qëndrimi Berishës ka qenë gjithmonë një traqëm. I Metës ka qenë një qëndrim i lidur me fati për ti personal.
njëri ka heshtur, njëri ka shar, pasaj ka heshtur prap, pasaj ka shar prap, si pas hecurisë dosjes ti. Në kupton? Në qëse dosja este shpejta, i fillon dhe shanë e dumanë. Në qëse nga dërsoj dosja ose obilej, nuk e shanë të më. Ndësa Rama ka një qëndrim shumë dinak në Spakut, ka një qëndrim i cilin që mundohet ta përdor elektoralisht, ta ndërkoj që është njeriu që i bën më shumë presion Spakut se gjithë, edhe publikisht, edhe jo publikisht, dhe që ka tentuar të bëhet pjesë e zgjedhjeve në SPAK nëpërmjet Këshillit të Lartë Prokurorisë. Me ne dim të gjithë shumë mirë. Pra Rama nuk e pranon dot, edhe sikur ta ka ndërtuar vetë, se thotë që thotë ka ndërtuar vetë, i ka dalë nga duart një pjesë. Nuk e pranon dot një pushtet të dalë nga duart. Një gjysmë pushteti që është aty në SPAK, që është jashtë kontrollit të tij dhe jashtë duarve të tij. Okej. Okay. Rama prapë aty ku nuk e, ku e shej që nuk mund të bëj, përdor presionet dhe pasi e shej që as presionet nuk bën asgjë, fillon të... Si që ka ndodhe? Po, mundohet të marri, të përvecoj suksesin e tyre duke e shënëruar në propagandë duke thënë që arestimet janë sukses ynë. Do thënë, na, kap, ata që kapin e dutë të Ramës, janë sukses i Ramës. Kështu që mendoj që Rama është më i çorientuari në këtë rast, okay. Meta e ka të qartë që ka sipas ndërsisë vetë bëj çdoi spaku me tjerë, nuk si ka që mos prek metën, dhe bëj shoqë që ka një ide fikse që spaku është një organ i varur nga Edi Rama dhe që i po përdoret nga Edi Rama. Dhe këtu nuk kemi në rregull, këtu nuk ka, këtu mund ta gjykoj secili si çdo në bazë të argumentave. Por rasti konkret i të premtë i sotmit, domethënë, nuk është qëndrim që lidhet me varësinë apo jo politike të SPAK-ut. Ne në mund të kemi dhe një polici politike, komplet politike partijake. Po kur policia përbadet me krimin, ne bëjmë policinë. Ne nuk themi do të policia e korruptuar Edi Ramës, shkoj kapi të kriminelit, apo jo, nëse themi do të. Ne gjithmonë jemi me shtetit, nuk mund të jemi anti-shtetit. A, kur ka pasaj, kur ndërhyrë brënda shtetit, brënda politikës, shikojmë pasaj të gjitha indicjet që mund të na çojnë edhe tek akuzat e Berishës, edhe tek Metës, edhe tek Ramës. Okej, okay. Kreshnik. Tani kur flasim për SPAK, kemi të bëjmë me një standard apo standardi vetëm i SPAK është Altin Dumani? Pra kemi të bëjmë me një strukturë që vepron si një e vetme apo me një emër si Dumani që bën diferencën me dosjet e veta? Ti si e shef? Shika, unë të doja të tërhiqja vëmendjen për tre momente të rëndësishme për ata, duhet t'i them për ata që janë kritik ndaj SPAK-ut dhe duhet na dëgjojnë me vëmendje. Pa. Së pari, të gjithë ata që janë kritik ndaj SPAK-ut, kryesisht kanë bindjen e tyre që lideri i opozitës është vënë në akuzë pa prova dhe po goditet politikisht. E marim të mirëqen në këtë moment sikur ata kanë të drejtë. Përfshirë dhe vetë liderin e opozitës i cili pretendon që është vënë në akuzë pa provë. është vënë izoluar në shtëpi, në arrest shtëpie pa akuzë, pa provë. Tani, për një person i cili pretendon të jetë shtetar në historinë e Shqipërisë, që të ketë një standard dhe një profil të lartë, si mundet të bjeri në të njëti nivel, kur del dhe akuzon Altin Dumanin për të lidhur me Shullazin, me Bamin, apo me familjen Elvis Martinez. Për sa kohë nuk ke prova, mor zotri, që ky skrapi që akuzon të ketë lidhje me Bamin, me Shullazin, apo me bandat e tjera, nuk ke asnjë drejt që dalësh ta denigrosh publikisht dhe politikisht të person. Pra aq më tepër që është një titular i lartë i shtetit. E dyta që është më rëndësishme dhe ju lutem ta dëgjoj më prit erlat. Mirë, po ti përgjigju pyetjes një herë, mos kalo vetëm te Saliu. Pyetjes këtu po dalun te pyetja. Po. Nuk po dal te Saliu, një sekond. E dyta, në të gjithë këto përgjime, të gjitha bandave nuk rezulton të jetë organizuar asnjë atentat politik ndaj një zyrtari politik të opozitës. Pra të gjitha këto banda
nuk kanë atentate nga çdo kush, biznesmenë. Ska nevojë se i ekzekutojnë duke mos i lënë të marrin atë që meritojnë. Ju heqin zonën zgjedhore dhe mos zgjidhen. Kryeshnik, kshu është këtë ekzekutim kanë zgjedhur ata. Patjetër. Nuk ka asnjë rrahje nuk i kanë bërë deri më sot, nuk figuron të jetë rrahur nga bandat një politikan i opozitës. Nëse ata pretendojnë që janë whistleblower, janë denoncuesit. O Krishtin, unë e di që ti këtë do, zotri, ishë rasin kur lideri opozitës... Po që rëndësie ka kjo, o Krishtin? Aja rarë që të tarë të pafaj shumë apo... Ditiram Beneti antiberish, Krishtin, si gjithmonë. E akuzuan atë të lider, tani, vim të e treta. Jo të e treta, të pyetja, Krishtin, se ti e njëse, pra ata që janë kritik me spakun, po nuk janë vetëm këta të opozitës, ka dhe kritik të tjerë. Aron Krishtin, pyetja ime ishte, a kemi... Aron Krishtin, kur ishte në parlament dhe godit, deputeti opozitës nga deputeti që... Gjenë Strazimiri, po. Apo, i aron të Krishtiku, nuk i interesojnë për argumentin. E ka argumentin të vite për atë. Në zgjedhjet e 2017-ës e një ka pasur dhe një viktim. Jo, 2013-ës, një viktim në Lezh, kur ishte Monika Kryemadhi, deputete. Po. Në këtë analizë, unë isha më agresivi, sepse thash Rama ka përgjegjësinë që jo se ka lidhje me bandat, po krye banditët i veshi me imunitet politik, i veshi me statusin e deputetit dhe kryetarit bashkisë. Tani të vim tek standardi për spaku. Po pra, vepron si një, vetëm apo standardi i spakut është Altin Dumani, pra ai që bën diferencën me dosjet e veta? Jo, mund të jetë. Nuk mund të jetë. Unë mendoj që spaku ka krijuar një standard në tërësi. E ka, okay. Meritën padyshim e ka Altin Dumani në rolin e drejtusit, sepse gjithë këto po ndodhin në drejtimin në hapsirën kohore, kur Altin Dumani po e drejton prokurorinë speciale. Pra, sa u bë një vit e gjysëm, nuk ka shumë, një vit e gjysë, dhe në karkun kohore të një vit e gjysë, po ndodhin goditjet më të forta dhe e ka meritën. Por unë mendoj, nësa i nuk do të kishte ekip, nuk do vendoste prap do të një standard kaq të lartë. E treta që është më rëndësishme, ka një kurajo dhe guxim të jashtëzakonshëm. Është me risk shumë të madh. Jetojnë në një Shqipëri ku familjarët e tyre mund goditen nga momenti në moment dhe padyshim që është një rrezik shumë i madh, nuk flas politik, rrezik kriminal, pra rrezik nga bandat, rrezik për jetën, rrezik fizik për familjen, fisin e të gjithë prokurorëve dhe kjo është një kurajo jashtëzakonshme, të cilën jo çdo kush mund ta marrë përsipër. Jeni të bindur që është më e lehtë të arrestosh një zëvendës kryeministër, se sa të arrestosh bandat, të bosët e krimit. Po politikanët mund t'i vësh në akuzë më thjesht se sa. Mirë, Krishtin, në këtë pikë ato flet arreste duken si fletëthirrje për ti kur ama, se kur ikin shumica, si janë flet arreste, janë lajmërime. Është posta, është FedExi, është UPS-i që thotë e ik. Po tani, ata kanë ikur, shumica janë kapur, janë kapur 5 me rrë dytësorë, ti thua këta kanë bërë namin, po mi më i shala e bënë, po. Çdo subjekt që ka pas aplikacionin Sky, kanë qënë të vedishëm që janë në hetim dhe me dit ka qënë fletaresi. Ata kanë qënë djeni që kishen aplikacionin Sky. Dersa kishen aplikacionin Sky dhe janë zbardhur nga Belgjika dhe Franca, di shumë mirë që ishte çështje ditësh arresti. Pse nuk do largoheshin ata? S'kishin nevojë të njoftonte skrapi partisë. Pse do njoftonte spaku ata kur kishin djeni që kishen ardhur zbardhur apërgjimet? Ma thuaj ti pse? Nëse ti mendon që është kjo në rregull, Krishtin, se nuk duhet të debatoj për gjëra që janë më të qarta se sa duam ti të qartësoj unë me ti. Përfundoj pyetjen, që ta kaloj edhe të tjerët. Pa. Ata mendoni ju janë larguar dje apo kanë kohë që janë larguar? Ktu mbyllet gjithë kjo debat, është dekonspiruar apo jo? Unë nuk mendoj që dje nuk është larguar asnjëri. Pra, nuk është janë larguar se doli flet arresti 48-or të fundit. Ata kanë ditë, javë, ndoshta muaj që janë larguar nga Shqipëria dhe janë të strehuar diku. Që nuk mendoj fare që spaku ka dekonspiruar operacionin. Mirë, prapë, s'është atëherë prapë vim të kaj që s'ka ndodhur asgjë, pra janë lëshuar ca lajmërime, i ka qenë me postë një lajmërim, që ne kemi ndërmend të të kapim. Por po japim ndërhiqen oficera policie, sepse edhe po largohen. Po japim pra kjo lloj kategorie që ka përdorur këto
aplikacionet e kryptuara, e di shumë mirë, nisur dhe nga këto tre operacionet që janë zhvilluar, që do t'i vi radha dhe po largohen njerëzit. Megjithatë, pyetja që nëse më lejon përgjigjen dhe për pyetjen që i drejtove zotit Spahiu. Shiko, për gruaja posaçme, unë besoj që megjithse si një entitet i vetëm na ka dhënë disa prova do të thoja unë, pra duke goditur qoftë politikan shumë të fuqishëm që deri dje nuk mendoheshin që mund kishin probleme ligjore, lidhje të afërta të kryeministrit ose të besuar kryeministrit, të cilët nuk besoi që do të prekeshin, nga bota e biznesit gjithashtu ose siç preferon, gjithashtu edhe opozita ti quaj oligark, të cilët gjithashtu janë në konflikt me ligjin sot dhe SPAK-u i ka sekuestruar pasuritë që dyshohet që janë përfituar në mënyrë të palishme, qoftë edhe nga marrëdhëniet që kanë me majorancën dhe personazhet botës krimit. Këto janë tre komponentët, të cilët ka lëndë kryesore të merret prokuroria e posaçme. Dhe pothuaja që ndahet në tre kategori do të thoja unë. Prokuror që i përmendi pak zoti Ali Begaj, të cilët kanë treguar Abilej, që kanë treguar që nuk bëjnë kompromise, prokuror të cilët flirtojnë me pushtetin, ku i trajtojnë disi në mënyrë më të butë ose preferenciale disa personazhe, ish ministra apo zyrtar të lidhur me pushtetin, duke mos kërkuar për to masa represive dhe duke ngritur pikpyetjen e standardeve të dyfishta, dhe prokuror të cilët nuk kanë pothuajse asnjë evidencë ose nuk kanë marrë asnjë dosje. Fakti që sot prokuroria e posaçme është më agresive lidhet me kohën, pjekjen e saj, duke shkuar pothuajse në mes të mandatit, ndërsa sa i takon qasjes që ka opozita ose vetë zoti Berisha, e shikoj të gabuar, sepse nëse do të kemi presion ndaj SPAK-ut, e nisi kryeministri Rama me presion ndaj SPAK-ut. Mbani mend çfarë i thon Darben Krajës? Pse e nisi hetimin nga ne nisën nga të kaluarit? E pa shumë mirë që nuk i heci, po themi, kjo lloj strategjie dhe nisi me Republikën e meritave për reformën në drejtësi, sepse realisht njerëz të cilët deri dje i mendoshim që nuk do të prekeshin, sot janë në akuzë nga ana e SPAK. Jo, Eni, meqense ti fole për këtë standardin që unë pyeta dhe Kreshnikun, pra vepron SPAK me të njëjtin standard apo është vetëm Dumani që bën diferencën? Po me dosjet që nuk ka në dorë Dumani, por janë në duart e prokurorëve të tjerë të SPAK, çfarë po ndodh? Atëherë, me sa di unë, edhe për çështje shumë sensitive, zoti Dumani ka përdorur vetëm instrumentin i cili i lejon ligji, i cili është një rekomandim jo detyrues, sepse prokurorët janë zot të dosjes. Jo se mund të doj Dumani, një prokuror mund të veprojë siç dëshiron drejtuesi. Ka strategjinë e tij, ka bindjen e tij, në bazë provave që mbledh dhe hetimeve vendos. Kur drejtuesi nuk është në dakordsi me prokurorin, përdor pikërisht këtë mekanizëm, siç është rasti që ka përdorur në hetimin e ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beçaj, duke i sugjeruar prokurorëve që ka vend për të ushtruar ndjekja penale, ose edhe për dosje tjera që për shembull kam informacion unë që zoti Dumani kur nuk ka qenë dakord në mënyrën se si janë qasur prokurorët caktuar, i ka udhëzuar, po themi, ose i ka dhënë një mendim me anë të këtij mekanizmi që ka në dorë. Patjetër që gjithë meritat nuk mund t'i atribuohen vetëm zotit Dumani, sepse ka dhe prokurorë të tjerë që unë i përmenda që janë kërcënuar. Pra po thuaj që vetë Dumani ka përplasje të brendshme me prokurorët. Patjetër që ka përplasje të brendshme, ka mendime të brendshme që ka zhvilluar me ju. Po patjetër. Okej, okay, jo, një sekondë, okay. Kam një pyetje në fakt edhe për Iliazin dhe për Abilekajn. Me qënë se e tha dhe Kreshniku, e tha gjithë ju që SPAK-u ose Dumani po rezikon shumë me këtë që po bën, pra me faktin që ka lëshuar këto urdhër areste për bosët e krimit. Pse po rezikon Dumani duke goditur në këto nivele? E bën për karrierë, për ambicje për të hyrë në histori si prokuror, apo është një faktor i jashtëm që po i sjell këto rezultate? Për mua, kjo është me parë nësishme pse. Isha allë e bëmë për karirë. Ska asë një, për shumë mirë e bëmë. Për mua, ka nësi që e bëmë. Që kemi një prokurori që ka marë për si për një detyr. Rizikon shumë, ama, për ndaj lindë pyetja. SPAK-u është, në qenë fëllimë në gjërduar kundër korupcionit dhe krimit organizuar. Ne në krimin organizuar kishim shumë pak rezultate dhe risot. Metamorfoza ishte rezultati par i bujshëm, dhe që ishte vërtet i bujshëm, vërtet. Dhe kjo është akoma më i bujshëm. Në këto dy operacione, mendoj që nuk mund të kursehen mbështetja për SPAK-u, për Dumanin, për kujdor që edhe ti tjetë prokurori, se mos i bëjmë emrat përveçëm. Nuk mund të kursehet, sepse ne kemi një goditje të krimit që të pa shembull më.
që ka dalë në... ka dalë, ka pasur operacione policia më parë për kundër bandave, edhe ku ishte Majko kryeministri, edhe ku ishte Berisha kryeministri, etj. Etj. Janë arrestuar disa, janë liruar pas 2 vjetësh, një pjesë e vogël ka qenë prokuroria, ka qenë gjithmonë duke flirtuar me krimin, dhe gjykatat, dhe për shkak të mungesës drejtësisë, ata janë liruar shumë shpejt. Dhe policia ka qenë gjithmonë e trashtuar. Tani ne kemi në një fazë tjetër. Jemi në fazën që prokuroria e posaçme po lufton krimin, siç po e shohim, dhe rreziku është policia. Dhe ky është problemi që kemi nësot. S'kemi vullnetin politik për të shurmuar krimin, por kemi një institucion në cilin po lufton krimin, pavarësisht se vullnetin politik hapur, qartë as i shkundër. Lidhjet e tyre me pushtetin janë qartë as i të pastra dhe të ngushta. Dhe ky guxim është një guxim shumë i madh, është i lufton si një vetëm, si një institucion i vetëm. Po lufton si institucion i vetëm, dhe ta kesh policinë kundër. Të kesh pushtetin gjithë qeverinë kundër. Dhe të bësh të që bëjnë këta, është një gjë që ti nuk mund mos e mbështesësh. Pavarësisht sa e dalë, se pastaj nuk varet asgjë nga këta. Mirë, çështja është ky institucion po vepron si i vetëm, kompakt apo shiko Erla. Ka një altin Dumani pra që bën diferencën e madhe. Shiko Erla, ne kemi arritur në një moment që ose do diskreditohet SPAK-u, sidomos në disa çështje, dhe bashkë me të gjithë investimi ndërkombëtar dhe latve ndërkombëtar në Shqipëri, ose njerëzit me pushtet dhe krimi do të hetohen, do të akuzohen dhe do të shkojnë përpara drejtësisë. Në këtë moment, unë mendoj që do ndodhë kjo e dyta, nuk do diskreditohet SPAK-u. Sepse e mendoj SPAK-u, po jap një metaforë se ata hapat e elefantit që hidhen ngadalë, hidhen me vështirësi, duhen kohë, por në momentin që hidhen, nuk kthehen dot më mbrapsh. E po, ju e diçi insistoi unë te pyetja se pa se Dumani pas ka gjithë këtë dualitet me prokurorët e tjerë të SPAK-ut, kjo histori pastaj. Një prokuror mjafton. Një prokuror. Dy prokuror kishte lufta kundër mafjes në Itali. Dy kishte. Nuk është se kishte 22. 20 të tjerët ishin të lidhur dhe ata me dy kishte. Mjaftojnë të jenë dy prokurorë që kanë vullnetin ta bëjnë këtë gjë. Dhe mos mendoni që njëherë në sistemin e drejtësisë shqiptar ka njerëz me dinjitet, mo. Ka njerëz me integritet, ka njerëz rrogat shuqyr Zotit i kanë të larta, njerëz që jetojnë me rroga. Njerëz që në karrierën e tyre nuk kanë ndonjë cen. Ka njerëz në këtë vend që kanë dinjitet dhe integritet. Janë pak, s'ka rëndësi, pak, aq pak mjaftojnë, thash edhe një herë. Dy prokurorë antimafie kishte në Itali, nuk kishte 22. Dhe e para kjo, e dyta, ne kemi arritur në një precedent që nuk mund të kthej kush nuk e kupton këtë gjë, që SPAK-u është një gjë me gjithë tentativën e politikës shqiptare për ta luftuar. Fakti që se evituan dot tani kanë filluar ta luftojnë dhe po kërkojnë alianca politike. Është një realitet që nuk kthehet më mbrapsh. Kush nuk e ka kuptuar, e ka bërë gabim llogarit. Prandaj e thash më përpara që rruga e opozitës për pushtet kalon nga mbështetja për SPAK. Është koha e së cilës ka ardhur hetimi në nivel se kush do jetohet i pari, se kush i dyti, se kush i treti, këtë do t'ja tregojmë kohës. Kudo që janë ngritur, Erla, të lutem ta mbaroj Erla. Kudo që janë ngritur këto gjykata, ndaj quhen të posaçme. Janë ngritur për të hetuar politikën në nivele të larta, janë ngritur për të goditur krimin dhe ndaj gjuhën pas. Ky është synimi dhe qëllimi i tyre. Nëse se bën, do diskreditohet SPAK-u me gjithë mbështetjen ndërkombëtare dhe me gjithë Amerikën sidomos që e ka mbështetur. Dhe një nga mbështetjet kryesore se ne harrojmë një gjë dhe e mbyllim. Ne harrojmë një gjë Erla, shumë domethënse. Çdo zyrtar amerikan që vjen në Shqipëri, takimin e parë bën me kryeministrin, sigurisht se është përfaqësues i shtetit shqiptar. Takimin e dytë bën me Altin Dumani, sidomos amerikan. E ne se Altin Dumani ka qenë një prokuror, edhe një herë Altin Dumani ka qenë një prokuror me integritet nga historia dhe nga këtë dhënat, por këtu ka qenë edhe 10 vite më përpara. Sot pse kanë ndryshuar sjelljen disa prokuror? Sepse ka edhe një mbështetje amerikane, le ta themi këtë. Prandaj janë bërë dhe më kurajoz. Sigurisht që ata kanë një mbështetje, se në këtë realitet, ku janë rrethuar nga armiq, pra, kanë dy mbështetje më sakt kryesore. Pra pyetjes time, pse po e bën Altin Dumani gjithë këtë? Po ka dhe mbështetje, po padet ka dhe mbështetje Amerika, ka dy mbështetje kryesore. E para ka 70-80% të mbështetjes popullit shqiptar dhe e dyta ka mbështetjen amerikane. Lela. Unë prapë një shqetësim të madhë kam që kush lejon vrasjen e zgjedhjeve dhe të procesit politik,
këto të tjera janë të gjitha më të vogla. Tani hajde zhvendosemi pak me imagjinatë dhe themi se Spaku ka bërë këtë, ka bërë atë etj etj. Pra me standardin e deritashëm të Spakut, ai standard që shihet, që është vënë në punë në lëvizje dhe ekziston, i bie që ne duhet presim 2025-ën, 2027-ën, 2030-ën, të presim edhe 10 vjet pas tyre. Pra deri nga 2045-a ne i bie që të presim që të shohim që autorët që japin këto licencat për këtë që po ndodh në Shqipëri, ndoshta të hetohen, ndoshta të arrestohen. Pra duke përdorë standardin e Spakut me Berishën, i bie që në 2045-ën të hetohet Derama. Se këtë, ne po themi që ore duhet shkuar tek autorit, tek ai që jep licencat, sepse ne harrojmë një gjë, një zhurm shumë të madhe dukshme në dosje. Ore kush i emëron këta drejtorë policie? Ato licencat e investitorëve strategjik kush i jep? Kush i bën këto dillet për tokat, për lojrat e fatit, për çdo gjë në diellin dhe qiellin e kësaj Shqipërie? Kush i jep? Durim Bami? Nuk besoj. Dhe Spaku thotë ndoshta do kap Durim Bamin. Ne po i themi që ora licencën e kësaj licenca, licencuesi është diku tjetër. Jo thot Spaku, Durbami, se ka mbyllur akoma. E dytë ku dëgjon Naim Stafuka, emra sa të duar, se më kujtuan këto se janë nga zona aty afër e Hinja. Dhe ne po themi, jo më nuk është, nuk janë këta. Nëse ju doni ta besoni se janë këta që japin licencat dhe bëjnë rendin e rregullin dhe gjërat në Shqipëri, e beson dhe Spaku, hajtë po ngrije me ju e Duart Rokasin, po do jetë Duart Rokitje e shtirë, nuk bazohet në fakt, nuk bazohet në logjik. Me këtë logjik i bie po presim 2045-ën, takohemi prapë këtu dhe themi që e pat, e mbani mend, u takuam 2024-ën dhe thamë që ka për ta ngrënë Rama, ja. Atë këto të presim, kjo të ndodh. Dëgjoj. A bilega i pa. Qelsat e shtypis i ka kush i ka dhe ju i turën e diku që rike hauri lopës. Mirë. Shtu e bëjmë. Enton pa. Do të kemi parasysh që është e vështirë njerë që t'je ishë imuniteti Ramës e zhurta e tosh. Sa t'jetë pushtet. Këtë duhet të kemi parasysh. Nuk po them që Spaku nuk duhet të jetoj Ramë. Për në nuk duhet të presim që Spaku ta përshedrojë luftën e vetë kundër korupcionit të këtë Ramë. Së mund të presim, sepse aji për natë parë ka imunitetin e ka ndorë vetë. Vedëm flagrant sa mund të ndodhë. Për imunitetin e liderit opozitës nuk pyetën, se aji është imunitet dhe parlamentar është imunitet, nuk pyetën. Mërë, tani, ne po flasim që... Thanë madje skalëm nga parlamentin, të marim këshu, të marim nga dritarja. Imunitetin e liderit opozitës e morën kur u desha, ture sepse majoranca e votoj. Por, për të marë imunitetin e kryeministrit është shumë vështirë. E dhe da është presioni që ushtronë kërëministri është shumë fort, pushteti është shumë, a ishë një kontrolon shdo dhe pushteti këtu, dhe sigurisht që Spaku e ka sfit të të jetoj Ramën, ka nuk disutohet. Është sfit që të insenatorët, jo vedhëm të Tirana, për edhe të këta dy tjere që umbyllën, dhe të këshkuar pa tjere të Tirana. Ma e sa ne e shojmë qështjenë. Por fakti që nuk nga ka vënë ne përgjigje... A është kjo Spak, mëse më kujtuatan nga inceneratorë, që doli edhe tha nuk e dim kur që janë pronarët i inceneratorëve. A manë me këtë këngën e madhe për Spak. Këta janë që doli edhe tha nëse dim kur që janë pronarët i inceneratorëve. Apo jo? Apo jam? Së shkë Spak, jo, po... Nuk ka nëse atë. Mos mere me... Shiko, ata bën një tim për... Lërbasanet dhe për fjesë. E cilin ishte një tim që nuk nga dha përgjigjet ne. Se psi ndodhi kjo. Pra, pse u bë kjo emergjenca medisore dhe u firmosën 16 vendime në një ditë? Mire, kishte për inceneratorin e Tiranës, me sa kuptova. Po, pra, për inceneratorin për gjithësine, sepse dy qështë, dy inceneratorin kanë baruar dhe Edi Rama nuk është tuar. Dhe Spaku për të, këtës nga ka këthën, asë i përgjigje, pse nuk e jetoj Edi Rama, për? Ashtu si sot me Tiranën, Tiranës kanë baruar akoma, ka shkuar dhe Edi sekretarën në gjithën e kërëmisërisë. Ka edhe një nivel të caktuar. Pa duke që po punohat dhe me atë dosjet. Të pakëm, ka vëlluar të fitoj dhe guximin dhe të fitoj, por nuk është e një thjesë të shkuar dhe të kryeministri. Rumania ka pasur të rast që ata kanë shkuar të kryeministrin dhe ty. Rumania është i vetë një rast ku ajo vetëresh antikorupcion, që ata e shkarkuan përstaj, arriti dhe të kryeministri. Dhe si ndodhi? Qëfar ndodhi? Ndodhi që ata e shkarkuan. A mund të ledzoj status të yllit Dulgjerit? Po më lejove? Qëfar, pa, me që jemi në fund? Spak nga follow the money, ndi qëfar, Spak nga follow the money, thot Yli, duhet bëhet follow the mon kukaleshi.
Kush është ky? Është ai sekseri, sekseri. Mirë. Pra. Po dikush po çka i ishte statusi ishte i këtij që kemi sepse ne atë media po edhe politika çdo pushtet kontrollon tjetrin dhe nuk vërejtje kanë gjithë. Por aman ne po flasim sot për një aksion të caktuar. Për marrin punën e spaku nga fillimi deri në fund, çfarë ka bërë deri sot, mund të jenë të mira dhe të këqija dhe analizojmë. Por këtë që ka bërë spaku këtë radhë, ky operacion që ka bërë spaku është operacion shumë optimist, okay. Ti jep shumë optimizëm, ti jep shumë shpresë që krimi organizuar më në fund po luftohet. Dhe ajo që duhet kërkojmë ne presionin, ne tani duhet të ushtrojmë tek pushtetit dhe qeveria. Jo të spaku. Që janë kundër spakut, po sigurisht, okay. Spaku është vetëm në të luftë. E pritë një vetëm me mandat kryesore kriminale si më. Më lejo dhe një batutë. Është shumë e rëndë. Jetojmë në vendin kur qeveria, bashkia, njerëzit e qeverisë bashkisë marrin dikë, marrin një burr, e veshin si prift katolik, dhe e bëjnë që të martojë dy vetë, çfarë do qohet, shumë zika gjinia, dhe del kisha katolike dhe thotë që ky burri s'është prift katolik. Ja në këtë vend jetojmë. Jam duke thënë që mos të bijem për këto ullin që na hedhin andaj me spake me priftrinë me njëri. Në fakt, Lela, kjo që kjo me këtë priftin zoti punës, fjalën vetëm se kështu. Në fakt, Lela, zoti punës deri ato orës ka punë me ne. Po kjo me priftin bëhet për mbuluar tot spakun. Kurse ti bën komplet të kundërt. Kjo me priftin bëhet për Shqipëria thotë, jo, nuk e dini ju të kishës, e di me kush është prifti. Po kjo me priftin fakt, kjo me priftin... Edhe kjo e spakut këshu është, kjo me priftin, nuk e dini ju, nuk e dini, e di spakut. Kjo me priftin fals, bëhet pikërisht për të mbuluar këto të spakut që po ndodhin dhe do ndodhin. Ora, po edhe kjo, edhe kjo që bën spakut, jo, se dhe... Ja këtu do t'ja gjësh ditën, do t'ja gjësh lajmi këtë ditë, edhe ma të fësë sërë prifti. Unë nuk e di se çfarë do të ndodhë më vonë, por ama di që në këtë moment, kur më parë në historinë e shtetit shqiptar, që nga 1912 deri sot, nuk kanë vajtur kaq shumë për para prokurisë, zyrtar, pushtar, pushtetar të opozitës, apo opozitës qoftë. Në qoftë se ma gjeni një moment, unë do t'jap drejt, po unë nuk di në historinë e shtetit shqiptar, që kaq shumë njerëz me pushtet të paraqiten para prokurorisë të para hetimeve për korrupsion, ku parakalimet e politikanëve dhe njerëzve tashme janë bërë normale, nuk më bën më buj, pra ne shkon sekretari përgjithshëm i kryeministrisë në SPAK dhe nuk bën më lajm. E di pse s'bën lajm, sepse janë bërë normale hetimet ndaj njerëzve në pushtet. Dhe kjo është ky është një moment. Dhe s'bën lajm se shkon kot o Arvis. Po ku kishte kuraja Molena të thriste i prokuror sekretari për gjithë kryeministrin? Ku kishte ku ka pas këtu? Ku ka pas këtu ai kuraja të arreston me pesë drejtorë të Bashkisë Tiranës apo të thriste sekretarin e përgjithshëm të çfarë? Unë atë që e bazoj argumentimin. Njëri thotë shkova takova kolegët, tjetri thotë shkova intervistova. Njëri thotë më, tjetri thotë më thirrë si person të dieni. Si sekretarja e përgjithshëm të ministrisë apo të arrestojë njerëz në bashkinë e tij vitit 0. Në dienim time, në ditët në vijim, në dyert e spakut do të jetë edhe Edi Rama, i cili do të merret në pyetje për dosjen e inceneratorëve dhe për një vendim të Këshillit të Ministrave të qeverisë së tij që lidhet me këtë çështje. E ke informacion të sigurt Kreshnik se si aludim është bërë disa herë? Jo, nuk e kam. Jo, unë në dienin time do të meret dhe është çështje ditësh, por jam i bindur që ata që janë kritik të spakut, edhe pas thirrjes së Diramës në dyert e spakut, prap do vazhdojnë të mbajnë... Po dhe të arrestojnë më për pas thirrjes? Nuk e legjitimon opozita kur spakut? Eni, çfarë duhet të presim, ose ke info për këtë që tha Kreshniku e para, dhe çfarë duhet të presim nga spak, ose nga dosjet Altin Dumanit, se duket se vetëm dosjet e ti po ecin? Jo, në fakt nuk ka një informacion paktën për inceneratori, ne kemi menduar që më shumë emri i zotit Rama si person, ndaj cilit mund të lyset që të meret një marrin pyetje, pra është çështja me Gonikall, për shkak edhe të ekspozimit të emrit të kryeministit shqiptar në akt akuzën amerikane, atje ku po përballet ish agenti i FBI-s. Por ndoshta edhe për inceneratorët mund të jetë rasti që të kërkohet dëshmia e kryeministit, megjithse ndoshta ashtu siç veprohet me presidentin e Republikës për kryeministrin, nuk jam i sigurt, mund të ketë parashikime ligjore që marrja e tij pyetje bëhet në ambientet e kryeministrisë të zyrës.
Ndërsa sa i takon pyetjes që ju adresoni, dihet ka çështje shumë të nxehta në prokurinë e posaçme, për cilat në fakt perceptimi i opinionit publik, perceptimi i ne gazetarëve që jemi pranë s'pak ka qenë që do të kishtin një drejtim apo një konkluzion shumë më herë, dhe këtu i referohen çështjeve cilat janë të hershme në prokurinë e posaçme, do shta edhe ajo çështja ndaj Zotit Meta, pra me çështjen Qes Dia, ku po thuaj se të gjithë personat të cilët kanë qenë të përfshirë në rolet ndryshme dhe si personat që kanë djeni janë marrë në pyetje, mos harrojmë që deri para pak ditësh opinioni publik Tirana gëllon të për arrestimin e ish presidentit, por që deri në këto momente nuk kemi asnjë veprim konkret prokurorisë posaçme, ka dhe dosje po themi apo ndoshta ajo që farun e kam përmendur gjithmonë elementi surprizi i prokurorisë posaçme, sepse jo çdo hetim që kryhet sot në SPAK mund të kenë dijeni persona që jetojnë apo media caktuara, këtu përfshirë edhe ne gazetarët që ndrojmë me orë të tëra në prokurorinë e posaçme. Ne nuk e dimë realisht se kush për shembull po marr çështjen Sky që janë çështja e cila edhe për vetë prokurorët e prokurorisë posaçme ka qenë komplikuar dhe voluminoze. Është komplikuar dhe ata vetë nuk e dinë realisht se ku do të dalë. Dhe se kush politikan ose ish zyrtar i lartë policie mund të ketë patur një aplikacion Sky, sepse gjithë policët thanë që jo, asnjë nuk ka patur Sky, por ja që rezultoi që të paktën vetëm këtë dosje, katër prej tyre kanë patur këtë aplikacion të kushtuesëm dhe siç thash, aty ka biseda në kontekst edhe politik. Ndoshta apo për favorizimet ndryshme për të cilat mund të kemi procedime penale të hapura në vete. Dhe sa i takon edhe korrupsionit në zgjedhje? Pse nuk përmend zoti Leila që para pak kohësh u arrestuan katër veta për korrupsion në zgjedhje? A mos na çoa atje. Jo, mos na debat tjetër. Dakor, kushte debat tjetër. Ja vetëm një detaj interesant. Për ta mbyllur për të kuptuar se ç'është kjo reformë dhe kush e ka dashur këtë reformë, ju kujtoj që dy nga këta deputetët që sot ka urdhër aresti e kanë refuar, e kanë votuar këtë reformën drejtësi. Po e pësojnë dhe ata që... Dy nga dhe ishtë deputetët që sot kanë urdhër aresti nga SPAK e kanë votuar reformën drejtësi në 2016. Sepse shpesh e thot politika që vullneti ynë të bëjmë drejtësi, ne e kemi votuar të gjithë. Nuk është fare vullneti politikës shqiptare, është vullnet ndërkombëtar. Kështu që ta kemi të qartë. Të sugjeroj një shkrim shumë interesant të një autori holandez, Vincent van. Jo, jo, lere që ta kuptosh. Dhe këta dy deputetë që kanë urdhër aresti sot nga SPAK kanë votuar e holandez, s'ka konflikt interesi. Po dy nga Partia Socialiste që i ke sot që përmendet të dosjes. Po dy më ndoka, ndoka me, ndoka me 2016, nuk i kuptoj. Ky është një detaj interesant për të kuptuar se ç'është reforma drejtësi këtu në Shqipëri. Okej, mbyllë Lela me këtë të librit që doja ta sugjeroj. Jo, me librin po me shkrimin, ka një shkrim të Vincentit që shkruan tek Exiti dikur për reformën drejtësi. Besoj Ervis me që është holandez, nuk është shqiptar dhe s'ka konflikt të interesi, ta sugjeroj ta lexosh. Po pra, këta që janë arrestuar sot, këta e kanë votuar reformën drejtësi. Që ta kuptojmë, kush është shembi i kësaj? Tuaj dhe një vend. Ne jemi të kapur nga këto, siç t'ia pranojmë njëri tjetrit, jemi të kapur nga këto sentimentalizmat. Jo mos jemi kapur nga arsyeja të kemi fakte, nuk është sentimentalizëm fare. Unë dua që opozita shqiptare të ketë kauzën e saj, luftën kundër korrupsionit duke mbështetur SPAK. Vetëm kështu mund të vim pushtet. Ndryshe, ti e the që e ka luftuar dhe po i dalin, kështu që dikush që e ka luftuar e ka bërë, s'mund t'i thuash që tani se ka, e ka, se e ka bërë për 10 vjet e ka, dhe më gjatë, jo s'ka gjë, jo, për ta mbyllur, e me gjitha të sytë të gjithve janë të drejtuar ndaj SPAK-ut, ndaj dhe ne të gjithë presim më shumë, dhe hapi parë është ta inkurajojmë të paktën. Edhe ta kritikojmë, po edhe ta inkurajojmë dhe mbështesim. Ne kemi detyrë që ta vëzhgojmë. Dhe pastaj, nëse si pas shohim sipas rasteve, duke parë rezultatet, ky është rasti tipik që duhet ta inkurajojmë, mendoj. Duhet ta inkurajonim. Okej, okay, Abilekaj, të falenderoj shumë, Lela shumë faleminderit, Iljazaj, Eni. Kreshnik, faleminderit. Bashk takohemi nesër në orën 21. Natën e mirë.